Përshëndetje Zonja Vëzëtëri, përshëndetje për gjithë ju shqiptarë të nderuar të Republikës së Kosovës, kudo që jeni dhe kudo që na dëgjoni. Ju urojmë një ditë të bukur, një ditë të mbarë të datës 23 maj 2023. Do të jemi me shumë informacione nga vendi, rajoni e bota. Politika, shëndetësia, ekonomia e jeta sociale do të jenë disa nga pikat kryesore që ne do t'i përzgjellim për t'i deleguar deri tek ekranet e juaja televizive. Jo vetëm kat, sepse nga ky moment jemi drejt për drejt në rrjetin social Facebook, ku unë kërkoj nga ju që ta shpërndani programin sa më shumë në Facebook për vetëm në arsye që opinioni dhe gjithë shqiptarët kudo që jetojnë veprojnë të kenë informacione të sakta dhe në zhvillim të kohës me cilën ne edhe e gjindemi për të qenë më të informuar gjatë një dite. E si zakonisht, ne në kuadrët e programit Mirë Mëngjes nga Istogu e kemi edhe një pyetje që do të vendosim për të diskutuar dhe kërkuar opinionet e juaja në çdo kohë, në çdo moment. Po gjithmonë duke pretenduar që do të ketë përgjigje pa fyrje, pa banalitet dhe pa tendencë, e cila mund të ndikoj jo kanëshëm për pjesën tjetër që është rështuar pran ekranëve televizive. Pra njerë ju bëjt thirje që ta shpërndani sa ma shumë programin, dhe nisë janë nga ky moment shpërndani në Facebook programin për të qenë edhe një pjesë tjetër e angazhuar në televizionin Istogu Channel. Shkojmë më informacion e parë që ka të bëj me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. E, për sot, meteorologët po parashojnë një mot me diell dhe me shkarkime rrufesh gjatë ditës. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës se bën të ditur se sot do të baj mot kryesisht i vranët, por me intervale të shkurta me diell që do të jenë prezente. E, instituti ka njoftuar se parashihen rreshtjet dhe shkarkime rrufesh, ndërkaq në fushat termike nuk do të ketë luhatje të mëdha temperaturash. Ender ka që bëtë e ditur që minimalja në Istok do tjetë 19 grad Celsius e maksimalja ditës do të arri në 25 grad Celsius. Ky është parashikimi motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës për të vazhduar ne edhe më të tjera informacione që do t'i kemi gjatë gjithë kohës sa jemi në transmitim të drejt për drejt. Pra kemi informacionet e shumëta, ender ka që njërin nga ta ka të bëj edhe me Nicholas Abbott, që është pra njërin nga të cilët edhe ka proklamuar gjatë ditës e sotme diçka për asociacionin. Ai ka thënë që është koha që Kosova ta dorëzoj modelin e asociacionit për serbet në pjesën veriore të Kosovës. Është koha që Kosova të propozoj draft statutin e asociacionit, e thot ambasadori i Britanisë së Madhe në Kosovë, Nicholas Abbott. E, ai ka thënë se është koha që Kosova të propozoj zyrtarisht draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Abbott deklaroi se në marrëveshjen e negociuar duhet të ketë progres në formën e përmbushjes së detyrimeve. Unë mendoj se në kontekstin e një lufte toksore në Evropë, roli i marrëveshjes është të siguroj përparim. E keni parë deklaratën që kam bërë javën e kaluar dhe mendimi im veçanërisht për asociacionin është se është koha që qeveria e Kosovës të dalë me një plan që duhet të bazohet në vizionin e kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti. A i theksoj se me mendja ndërkombëtare nuk do të mbetet përgjithmonë në Kosovë, dhe se tani është koha për të hartuar statutin e asociacionit. Pra, kështu ka thënë Nicholas Abbott, ambasador i Britanisë së Madhe në Kosovë. E ndërka që e kemi edhe një reagim të ministrit e punëve të brendshme Gjelal Sfesla, i cili thot se migrimi mbetet një sfidë për shtetin e Kosovës. Në Ministrin e Punëve të Brendshme, u mbajt një konferencë për lansimin e projektit zgjerimi i qeverisë së migrimit nëpërmjet programeve të bazuara në evidencë dhe forcimi i kapaciteteve të autoriteteve të migrimit në Kosovë. E ministri Sfesla vuri në dukje se projekti që po lansohet sot është i rëndësishëm në përmbushjen
e objektivave tona në fushën e migrimit. Ndër kas fejs, da të shtoj se migrimi mbetet një sfidë për shtetin e Kosovës, rajonin dhe më gjërë. E nga këllajm, ne do të kalojmë tutje edhe të një takim që sot dhe kryeministri Kurti do të ketë me ministrin britanik i cili pra vjen nga forcat e armatosurat të mbretërisë së bashkuar dhe është James Heppey, sot do të qëndroj për vizitë zyrtare në Kosovë. Ai do të pritet nga lider shtetëror, nga presidentja e vendit Vjosa Osmani dhe nga kryeministri i vendit Albin Kurti. Osmani dhe Heppey do të takohen duke filluar nga ora 13:30, e ndërkaq me Kurtin britaniku do të takohet nga ora 14:15. Pra ky është edhe informacioni i takimit të kryeministrit Kurti dhe presidentes Osmani me britanezin, e ndërkaq ne ditën e djeshme e morëm edhe një lajm të mirë ku u zhduk një 4-vjeçar në vushtri, pra pas ditën e të hënës është raportuar i zhdukur një 4-vjeçar nga fshati Akrashtic e vushtris, ndërsa i njëjti ende nuk është gjetur, e kërkimet për të pritet të rifillojnë përsëri gjatë ditës së sotme. Lajmi është konfirmuar nga zëvendësi i policisë së Kosovës për rajonin e Mitrovicës, Avni Zaiti. Kërkimet pritet të rifillojnë sot, ka dhënë Zaiti, ndërsa në raportin e policisë së Kosovës bëhet të ditur se ankuesja femër kosovare ka informuar se djali i saj 4-vjeçar dyshohet tek tren në kanalin me ujë të Iber Lepencit ditën e djeshme, apo më mirë të them pas ditën e djeshme. E nga ky lajm, miqtë e dashur, do të kalojmë edhe të një lajm tjetër që pikërisht është ministri apo ministria punëve të jashtme e Kosovës dhe Holandës që kanë bajtë konsultime politike. Ministria punëve të jashtme dhe diasporës e Kosovës kanë njoftuar se në ndrejtimin e zëvendës së ministrit Kreshnik Ahmeti dhe zëvendës ministres Anita van den Ende ditën e djeshme në Hagë janë bajtur konsultimet politike mes ministrisë së punëve të jashtme dhe të dyja shteteve. Për gjatë konsultimeve u vlerësua ngritja e ndërveprimit ekonomik dhe tregtar mes ekonomive të dyja vendeve, duke shqyrtuar mundësitë për lehtësimin e mjetutjeshëm të këtyre zhvillimeve, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës. E tutje sipas komunikatës, zëvendës ministri Ahmeti ka falendëruar zëvendës ministren Ende për mbështetjen e Holandës, për mbështetjen e Kosovës në kalimin e fazës së bardhë në Këshillin e Evropës. Edhe ky një lajm pra që na vije nga Haga për të kaluar tutje ne sigurisht edhe të një pyetje që do të diskutojmë gjatë ditës së sotme mes vetës ku e kemi edhe betimin e kryetarëve të cilët kanë marrë mandatin në veriun e Mitrovicës, është Euleksi që po e monitoron situatën dhe thonë që jemi në gatishmëri 24 orë për të reaguar nëse është nevoja. I shohim disa nga pamjet e misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë, Euleks, që është duke ndjekur nga afër zhvillimet në veriun e Kosovës përmes pranisë njësisë së saj të formuar policore dhe njësisë policore të formuara rezervë. Ata kanë thënë se këtë monitorim po e bëjnë në koordinim me këshilltarët e tyre të lartë policorë dhe shtetit tjetër të pranishëm në zonë në koordinim me policinë e Kosovës dhe me KFOR-in. Niveli i gatishmërisë është rritur me rastin e betimit të kryetarëve të rritë të zgjedhur në 4 komunat e veriut të Kosovës. E nga Euleks thonë se janë në gatishmëri 24 orë në ditë për të reaguar nëse është nevoja. Kështu bëhet e ditur pra edhe nga komunikata atyre që tani me është dëgjë në nivelin e duhur dhe në përkujdesje të shtuar nga forcat e rendit të cilat janë nga misioni Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë i quajtur Euleks.
Alo, përshëndetje, kujt i themi mirë mëngjesi? Alo, përshëndetje Luart, Faik i për Gjermanisë së gjithmonë. Mirë se erdhe Faik dhe si je sot? Mirë, si gjeta Luart me juve, shumë mirë, gjithë si gjithmonë. Faik, cili është mendimi juaj rreth asaj që doni të thoni diçka, po nuk vedi asveç ka doni me thoni ju? Veç ka të do trupi jetë. Në trupi jam, jo po mendja ime, se trupi jam, donë jo, që dashti jo, me bëni mendet... një terapi. O, jo, Luar, ti me të vërtet, jo që po të thonë fjolë guje, po ti je shumë delikatë dhe je shumë i meqëm, për që ta. Ti që donë mendja ju e te, na jena, muna, na të mundësin të muna më të adhëm përgjitë. Eshtë ambasadori i Britanisë e Madhe në Kosovë, Nikolas Abbott, që tani me topin e ka gjuajtur tek pushtetarë dhe krye negociatorët në Kosovë, ku thëtë që tani me e kemi kohën që Kosova te propozoj draft statutin e asociacionit. Cili duhet të jetë draft statuti i asociacionit të cilin do të servoj në tavolinën e dialogut Kosova për t'i ikur zajednicës me kompetenca ekzekutive, e cila është përmendur gjeret gjatë këto 2-13 vite të cilat i kemi në dialog me Serbinë. Cili është mendimi juaj dhe për çfar draft a statutit të asociacionit duhet të mendoj Kosova tani e tutje? A do të bie poshtë zajednica? A do të bie poshtë qeverisja komunale e zona me shumicë serbe me kompetenca ekzekutive dhe cila do tjetë përgjigja e kryeministit Kurti si pas asaj që kemi parë deri me tani, sepse kemi reagimet e shumë të cilat do t'i sjellim në çdo kohë të këti programi. Luart, kam thekë disa herë dhe për cekja dhe sëtë, shumë e vend pytje, do më thonë që ka një qenë, do më thonë ka mundësi, Albin Kurti edhe qeveri tjera ma heshme nuk mujnë me ika stacionit me poktin e atisarit, do më thonë që ka 100.000, do më thonë mundësi, do më thonë me anistacion me sin Evropë, për shamull që janë, që le patë rastin e fund që tha me rastin e Kroacisë, edhe ka një atë, po vetëm do të më konë ju me kompetenca ekzekutive, një asociacion do të më formu, si pas bashkimit evropian, da më honë një model, që s'ka nuk e cenën kushtetutën e Republikës Kosovës. E, sot vanuat Kosova është shumë ma problem, da më honë, se ta që kanë, da më honë që një kumpo dhe media Gjermone këtu që fojnë njën të jagju, që tash trupin njën të jagju, Kosovët fojnë. Edhe si pas me djelë Gjermone, e kom vrejt, që jënë, thonë, që veç Albin Kurti duhet me formu asociacionin. Po, a i ka 100.000 modele, dhe me thonë që me pa kompetenca ekzekutive, si përthojnë, si Amerikanë, si Anglesë, si Gjermënd, me ligjet edhe Republikës Kosovës. Tash Albin Kurti duhet me gjithë një zgjidhje, me afqit në të volinë Vucicit, me thonë që kjo është si pas ligjet edhe Kosovës, nuk e thënë në kushtetutën tonë, edhe ditën e mjesu, Serbia, po hatë, tash të ajë, s'ka ndryshu kurzën kushtetutë, halua ka Kosovës si vend vetin, do më thonë, kushtetutë. Edhe Albin Kurti s'bë me dorë për kushtetutë, me formu asociacionin edhe ditën e mjesu. Po, a përfiton Kosova në këtë kohën e cila nuk u vendos për ndonjë marrëveshje finale me Serbinë, që të argumentoj të drejtat e saj kërshi dialogut që kemi me shtetin sërë. Kemi qenë në disfavor dhe të disavancuar nga Serbia në tavolinën e dialogut për shumë vite. Kush e bëri që Kosova të triumfoj dhe në një farforme të jetë nga lyse në këtë dialog? A mund t'i atribuot një sukses Albin Kurtit si krye negociator, i cili soli argumente të shumë të atë cilat edhe nuk e pranojnë një asociacion i cili del jashtë kornizave të kushtetutës e Republikës e Kosovës. Dhe, qka dallon Albin Kurti në dialog me para dialoguesit e tjerë shqiptarë me Serbinë për shumë vite? Dialogu, si pas mendimin tam, dialogu Serbia sin ohër si marveshjet ku nuk i zbatën. Po Albin Kurti të me kry punën e vetë, me formu një asociacion jo me kompetenca ekzekutive edhe dhëtë me qitë në të vëllinë Vucicit. A pranën Vucicja, se pranën e djetë që Vucicit se pranën kur mërëna kushtetutës e Republikës Kosovë. Po sa të kudër na me hikë barën për vetit. Dhe më honën që
mas më lahon as Gjermania, as Anglia, as Amerika, më thonë që Albin Kurti nuk propozoi kurrë as një asociacion. Ky letë qëndroi linja asociacion pa kompetenca, pa se nuk kushtetutën e Republikës Kosovës, edhe te atë. Tani foi jetë Serbisë, domethënë, se Serbia nuk e zbatën, aja jemi definitivisht 100% që çatë afran Albin Kurti, Serbia sa pranon, po bile foi mos na jetë neve. Qeverisë Kosovës. Po, Albin Kurti të më konë shumë i meqëm, të jeremi që tash me të vërtet ka qenë shumë i meqëm, që nuk e kalon me fërmuasë se atë një cënë asë e kalon kurgju me, për të kushtetutë nuk u dolë kurgju. Po, duhet me fërmuaj so ma shpejt, mësë më vanu, mi i djallu. Oshtë Nikola Saboti cili thot që ta një shkua që qeveria Kosovës të marrë iniciativën për të dalë me një projekt statut bazuar në atë që mendon se mund të ofroj për të avancuar çështjen e asociacionit, bile është shkatuar se do të dëshironte që Kosova të nënshkruaj një marrëveshje me Serbinë deri në fund të këtij viti. A mund të jetë viti 2023 sjellja e marrëveshjes finale me Serbinë e nënshkruar nga të dyja palët? Mund ka mundësi, Luart, se pas mendimin kam ka mundësi që Kosova s'bë më vanu që ka unë edhe ambasadori i Anglisë, dhe më hunë që so ma shpet me qitë një draft status që për asociacionin e komunal serbe, dhe më hunë që me formu një asociacion, po ju me kompetencë ekzekutive dhe mundet më bo marvesha dhe në fund 2023, ko gjosa se dhe më hunë që vesh problemin e kema që mësë në jetë neve dhe më hunë bara, që Kosova asë nuk po formon një asociacion, asë nuk përdo në kurfore, hecë përdojnë. E ato pa tjetër është ajo është me poktin atisorit, aja do të më fërmu pa tjetër, dhe më thonë, po jo me kompetenca ekzekutive edhe Albin Kurti dhe të me qitë një të vëllin që kërësoria për shtetet ku indit mësë më namet një dhe fori, dhe më thonë që edhe si Anglia, Gjermonia, Amerika, më thonë që Albin Kurti prapozën një, pa Serbijës për pranën, edhe dite me mirë, aty s'ka që kur të ke që nuk ka. Edhe se pas mendimit tam, aty do të më mbyllë që ishtja me Serbinë edhe ditë lëmin. Pa jam i 100% i sigur që qatë afran Albin Kurti, voqi që nuk e pranan. Po, sa të kudo, të pakten, neve mësë më na jetë një barë, që më honë që Kosova veç për, si pas mendimit tam, që pathojnë, jo, voqi që po do mi shprengullë Albin Kurti, me dhunë, me polici, me këtu, dhe më honë mësë na jetë një barë neve e keqe, për bashkimin e Evropian që më honë që Kosova s'pa bë kurgjë. Endër, ka që unë të falendoj shumë ty për telefonatën, fa ikë dhe një ditë mbarë për ty dhe që shqiptarë që dollën si ushtu. Gjithashtu, i me kërlushëm je, një kalot një ditë marë. Bio të atofshim, ishim me fa ikën nga Gjermania, e i me njërëshëm ka qënë edhe reagimi i Isa Mustafës, i cili përmendet shumë për nëshkrimin e asociacionit e vitin 2013, ku thot vetmenagjimi për cilin flet Albin Kurti është me shumë se sa asociacion. Kështu ka deklaruar ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, që ka komentuar deklaratën e kryeministrit aktual të vendit Albin Kurti, i cili ka thënë se Zdajevnica është e Hashim Thashit dhe e Isa Mustafës. Mustafa ka thënë se Kurti po themelën diçka e më të keqe se sa ai asociacion që është para parë me marrëveshjen e vitit 2013. Në fakt, a është Zajednica e Isa Mustafës e Hashim Thashit, apo është Kurti që e ka bë edhe më të rëndësishme Zajednicën duke shtuar shumë elemente të cilat ndoshta do t'i përfitoj pala serbe përmes vetë menaxhimit. Cili është komenti juaj dhe nisja një njërë shpërndane programin sa ma shumë në Facebook për të vetë menaxhyje që dhe përhapër ma shumë këtë televizion dhe këtë kanal i cili ka nevoj të informoj sakte drejt dhe të zhvilloj tema diskutive me gjithë njerëzit që ka nevoj e të shprejnë dhe të krijojnë mendime për situatat aktuale në vendin tonë. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. E, nuk po dëgjohet linja me sa më duket si duhet, por që ne do të marim edhe telefonatat e radhës, pra e kemi edhe reagimin e Isa Mustafës, i cili thot që vetmenagjimi është me shumë se sa asociacion duke potencuar që Zajednica është e Hashim Thashit dhe Isa Mustafës, pra këtë e ka thënë kryeministri aktual
Albin Kurti, dhe ka si menjëhershëm, ka qenë reagimi i Isa Mustafes, që thot nuk do të doja, por friksohem që Kurti po themelon diçka më të keqe se sa asociacioni që është paraprakisht në marrëveshjen e vitit 2013, sepse kja është me vetmenazhim, është më shumë se sa asociacion, ka thënë Isa Mustafa. Ish kryeministri, Mustafa ka potencuar se kritikat se asociacioni ish prodhimi ti dhe ish presidenti thashi janë të pavërteta. Kështu pra po thuhet nga ish kryeministri. Kemi ndo një linje? E ndërka që ne do të kalojmë tutje edhe të kja pjesa me cilën jemi duke diskutuar, e kemi Nicolas Abbott, i cili thot që është koha që Kosova të propozoj draft statusin e asociacionit, po cili do t'jetë me i miri, me i pranuari, dhe ai cili duhet të jetë në tavolinën e dialogut dhe mund të japet edhe ndonjë notë pozitive për themelimin e ti, ju e mbetet të na tregoni dhe të na thoni diçka nga gjitha ja që tani e sa vite kemi të bëjmë me këtë asociacion i cili asnjëherë nuk po e gjen zgjidhjen e duhur nga njerëzit të cilët janë të implikuar drejt për drejt që nga viti 2011. Pra kja është tema, kjo është diskutimi, cili është asociacioni apo cili është draft statuti për të cilin duhet të punoj Kosova që të jetë në fazën finale për të realizuar edhe marrëveshjen përfundimtare me Serbinë. Po, a do t'jetë fundi i vitit 2023, ai momenti kur edhe do të përmbyllet çdo gjë në raport me dialogun Kosovë-Serbi me ndonjë marrëveshje finale. Kemi ndonjë linje apo nuk kemi ndonjë linje? Nuk kemi linje, okej, në rregull, vetë shkojmë me informacione, të dim se çka kemi atë kemi. Shkojmë edhe me disa letra që i kemi përshëndetje nga Ali Gashi, përshëndetje për Luljeta Zenelaj, përshëndetje për gjithë ju që në çdo kohë po na shkruani dhe po komentoni, por e kemi një lajm i cili është tepër i trisht dhe ka spikatur që të gjitha mediat evropiane dhe vendore të mirën me rastin e kosovarit që ka vra gruan e tij në parking në Gjermani. Kështu bëhet e ditur që një grua 28 vjeçare vdes si pasoj e dhunës se ushtruar në parkingun e një shitore në Aachen të Gjermanisë. Rasti ka ndodhur në mbrëmjen e së shtunës. Disa orë më vonë në polici u dorëzua 37 vjeçari, bashorti të ndjerës se dyshohet se e vrau atë. Raportohet se dorasi dhe viktima janë kosovar. Kryeprokurori i Aachenit Katja Schleckermann bëjtë ditur të enën për bilë se bej vjallë për njësif që ishin darë. Aja ka thënë se nuk dijen akoma motivet e vrasjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, alo, besi, a i e mirë. Mirë, falendejt, me kom po flasim. Me avni. Avni, si e avni. Mirë, ka do zëti, ti si e familjen e vetë. Ne, shumë bukur, avni, dalim të pytja me njerë. Me njerë, fillojmë. Cili është komenti juaj dhe cili është draft statuti për cilin duhet të përdoj qeveria Kosovës për të dorëzuar për krijimin e asociacionit? Nuk duhet të qeveria duhet me konë së qenë. Duhet të me qenë sytë fort. Me konë e qenën që bol kemi dhumë edhe bol kemi humë. Asociacioni duhet me konë në Republikën e Kosovës, drejtat nuk i me hohen asni publik. Që e ka folë Perëndia, dhe t'i gëzoj zdo pupët, zdo këmpë, zdo që ka folë Zotë, i ka qitë mi kitup, i të kanë drejtat. Isa Mustafa, me Hashim Thoqin, as Zotë, as Perëndia, as Toka, as Allahe nuk ja folë. Qëfar akademiku është ajtë që i ka dhonë atë me coptu Kosovë, po të Kosovë më coptu bëllë vla, po të zdi unë e qysh, por Hashim Thaqin më spytu maj njëri, aj shkollë shka, kur që shka, a i sa bre vla qut njëri akademik, njëri shkollun, shka njëri e tërktu alë ashtaj, po, lëmet na që i kim njërin, po,
duhet të drejtat me adhon në Republikën e Kosovës, nuk jemi na mësë me adhon drejtat. Shukur ata që jenë shumë minoritet e konë Serbi që si ka drejtat nuk i takojnë, voqi që nuk i jenë. E që është po lipë këtu drejta, asë një përqinë që në Serbë. Ka në Serbi shqiptar, ka shqiptar Serbi ma shumë që në Kosovë që jetujnë. Shkanë drejta, kanë magjartë, kanë qekë, kanë muslimën, qysh aj asit. Po neve s'po në një mund, kërkush s'po në dënë. Evropa, që aje Evropës, lavire. Po do t'jem punëtona, do t'punojnë, duhet me punu, me formu shtetin, me kon, për shtet me punu, na nuk jemi punëtorë, nuk jemi të meqim, nuk jemi të zëtë. Duhet me ndizhu atë njeri që ti, edhe ajë duhet me atëse krejtë. Nuk është për me shke, edhe gjdo armik që vjen popli sërë po ko ma drejta se këj popl që jetën këtu. Ajë po kujton që ku ko sërë, krejto ka sërëve. Ku ke poti këtë mbëtë shkokshtë. Unë i lutë në Albinit që t'ja vepë një asë, po në t'ja vepë në kushtetutën e Kosovës. Që mos me posë kur fardacije me në morë trejtorin. Aj nuk ka për ata, nuk ka shtaj nuk për popëllit sërë. Aj ka qef trejtorit me morë pasunin. Ato është pasunia junë. Ajo të ka junë. Edhe apet për thënë. Ati vëqici duhet për të në burë. Të të ka shqiptare jetën. Drejt për zrejt e Albinit i prit dhe të shkë përpor ati ka gjinën e meshën edhe me jetë. Kurës se si hitë vesë në Republikë të Kosovës. Drejtat duhet me adhonë, që më në që mësë me adhonë drejtat. A, ma, nuk duhet asociacioni me konë ata me apçku, ato ose autonomi ose Republikë edhe me në morë, me në acceptu, që bëllin acceptu. Në ashtë atë spodi gjo, vesë me atë mendin teme. Jo, po dhe më bëllë, je të ditë bëllë, ti e këtë jemi të ditë bëllë, po ma mirë më ditë ta politikanë e tonë. Për me ju e vizit dhe probleme. Politikanet ton nuk duhet me konë grypsa për pare. I vetëmi njeri që i ka gjistun në kitë bot, ka dhonë pare Hasan Prishtina, e shumë e të gëllë tjetër. Une nuk jem kërkune, nuk jem pun, nuk varna kresh shtetit e paguj. I përde ka fshatën e buke se doj për ushtri, për shtet, për këmë, se përde. Tu bërthoma jenë. Edhe në kase është ish presidenti i Slovenisë Borut Pahor, ka thënë se Kosova duhet të formoj asociacionin e komunave me shumicë serbe, por se Serbia në të njëjtën kohë si pas ti duhet të drejtohet ka përëndimi, si shë tha Borut Pahor, një lloj asociacioni duhet të ekzistojë në Kosovë, sepse formimi ti do të arriste besimin mes Kosovës dhe Serbisë. O në ato pedi, bënë mirë ka thonë ajë, po na duhet me allonë, po me allonë në konstitutën e Kosovës, nuk jemi na për ata mësë me allonë drejta. Na i allonë drejta, po që ishë përmendojnë ata në Serbi, me sëndu Kosovën e me shku ka Serbia nuk vënë. Na kemi allonë drejta, kemi posë drejta të shkollune, kemi posë drejta të punësimit. A duhet të bëmë bashkë liderët kosovarë, politika kosovare, me këto ko shumë të rëndësishme për të armën e Kosovës? Po, qështë nuk është të rëndësishme? Është të rëndësishme se... A duhet bëmë bashkë, po e dim që është të rëndësishme, po a duhet bëmë bashkë politikat kosovare, edhe të se kanë dalime në uhesjen e bandit në shtetit në këtë kohë. I notë në duhet milion, bashkohëm rreth, bashkohëm të jemë forca bashkimi është. Gjdo parti që është duhet me ju bashkan gjitë që atina që din, që ati që zdin nuk duhet me ju bashkan gjitë. Forcat politike duhet me ju bashkan gjitë, e me përkro njërin. Gjdo se në duhet me përkro një unë i tjetërin, do shumë me posë shtetin të unë. Do shumë mësë me konë shkelë, mësë me konë, do me thonë me dorë, me konë me hu, kitë popëll, me zhdu kitë popëll, a ka zhdu, o zhëti që ka zhënë. Edhe këto parti të una,
Miloni notet, me konë bashkun, mësme, asini unë i tjetërin mësme e fendu, edhe, kur shlirohet Kosova, kur bëhet shteti fort, kur tasihet, atëre fendu të shtetë. Fande shumë, Avni, për telefonatë dhe për mendimin tuar, një ditë të mbarë për ty dhe gjithë shqiptarët ku do që janë. Fande shumë. O, faleminderit edhe ty me pytje me venë. Fande shumë. I bashkuar, duhet bashkum, edhe drejta duhet me adhon për nërë kushtetutën e Kosovës. Fandej shumë, a pra mes të preket shteti Kosovës dhe kornizat e shteti të Kosovës si pas asaj që i mendojnë. Shteti Kosovës, kufit e Kosovës. Ndo është ta vendosja kryetare shqiptarë në zonët të veriu të Mitrovicës, në komunat, atje ku kanë qeverisur serbet, janë një far indikacioni për të pajtuar edhe serbet që asociacion, i cili dëmëtor shtetit e Kosovës nuk do të ketë asë njëherë në Kosovë. A e po që është nështë, qëre, lufta të jenë bu me shekuj, po, jënë pajtu, duhet më pajtu, dreta duhet me alonë, se është kërkush për nasi. Po Evropa, bota, jënë të lutë Sërbin me shtinë gjijë. Ata jënë të meqëm, ata nuk gutën. Ata jënë të lutë, se dikuna janë ngrihin veshin vallahe që zdi ka me mojë. Po ata jënë mira doshtas të lutë. Ata jënë të lutë hatri i Rusit. Ata kanë zonë skelen të lujnë. Ola, politika i ka rojtë e mdojë se unë e gjithë të qështë. Ane, fandej shumë një ditë të marë, të ndonë mirë dhe të lofshim. Dhe ditën e mirë, kalofë mirë, e bravo, të lumë. A besoni se qeveria Republikës e Kosovës ka aftësin të përvozoj modelin më të mirë të asociacionit për Kosovën, atës si që e kërkoj Nikolas Abbott, që është edhe ambasador i Britanisë së Madhe në Kosovë. Cili është mendimi juaj dhe është koha që tani me klasta politike kosovare të bashkohet rreth një qëndrimi, rreth një qëllimi, pra të përfitojmë nga kjo kohë, të fitojmë të drejtën tonë bi asociacionin për cilin është thënë se duhet jetë asociacion me kompetenca ekzekutive, për cilin kanë zitur Beogradit, për shteti Beogradit, e në anën tjetër asesi Albin Kurti të praloj. Alo, mirë se erë dhe përshëndetje. Mirë se unë gjitha përshëndetje dhe për ju, Eluard. Musa jeti si eson? Unë e jo mirë, si gjithmonë mirë, mirë, edhe veç ka e mira po shkojmë, po që me bu që doves po ju konvenon, edhe po qesin pet lanuj, si sot një fjollë populore, po na shesin sa punë për djafë. Po, tani me topi ka rënë qeverin Kurti, apo të pushteti Kurtit si pas Abbott, që thot është koha që Kosova të provozoj draft statutin e asociacionit. A ka njës të bindet edhe Europa, edhe bota, po dhe sërbet e veriut, në atë pjesë ku tani me janë vendosur kryetarët shqiptarë në katër komunat atjet që kanë qeverisur sërbet, që duhet të ndohë diçka jo që del në ndesh me kushtetutën e vendit. Mirë Beluard, po besë të përne fynë inteligencën edhe pak inteligencë që i kemë, unë e jom analfabet, po besë të përma fynë qitë inteligencë sa dhe të vogël që i kam, po qëfarë asesioni, po na nuk jemi si ku na qura, na kusht qatë fishlon, në dobitë serve, na më boturën me thonë jo po bëhet, po kush mëne nuk mirët me asesionin asë në servise e din që s'kanë shonsë, mirën vetëm shqiptarët që duhet me allon pa tjetërë. Po qysh mëre gjenazja vertikale, Isa Mustafa thot, ky po ju ep ma shumë që sa 2013 e 2015, po për qudi në zotit taj s'pi pranon, po pidon vetëm ato që e ka nënshkruaj, po deri kur më morë nga miksësen e shë Luart, po t'i këshyrën punë të ona. Po deri sa të mbërbyllë procesi, sepse kemi kundështime, për shambull Isa Mustafa, po që me i rëzikrën është vetë menagjimi, se sa asociacionin... Po lemën që a thët Isa, po smirna me Isën me konë, që ka thët Isa, Isa ishë në pushtet. Po nuk kosh, nuk e kanë doshë publi, që kanë po që farë qenë gjithë qeni, është edhe kanë largue. Të jemi pak vetë me zhullën për hirë të audiencës, të jemi të kujdeshëm,
Vallai, nuk kje qysh me qua, nuk kje qysh me qua në rëshe di që nuk takon, nuk na takon, po atina nuk i takon që i ka bot trotin, komtore dhe dele dhe na shet moral, tu jo duhet, shtu jo duhet ashtu, edhe kemi njerë që halo mirën me, me një njëri që ja ka pru lakun në fytë Kosovës. Po nëse të bëndi e që a e ka bot trotin komtore, atër për qëfar bisedon në negociat Albin Kurti në tavolinën e dialogu? O e kanë shti, o Luar, dhe e kanë shti se s'kish bisedu e se popullata sërbe në Kosovë ka ma shumë drejta se që kanë shqiptartë. Me shumicë, ma shumë drejta, nuk kje që ka mu ju dhonë mo, që ka mu ju dhonë mo ma shumë se sa që i ka me, me qitë kushtetut. Po sërbë, ata menojnë në hapat gjatë. Po? Ata menojnë shumë largë na dojnë a menere. Nuk ka sepse ato që e kërkon Serbia nuk dje Albin Kurti këfit e ato qka qyshe thash, ato që e kërkon Serbia na nuk jadhom, s'ko shons edhe s'kan mi mor kur edhe nuk ta pranon Serbia s'kët do që i afron Kosova Serbia se, se pranon Serbia e don komplet Kosovën me mujtë që ta shemer pse po njerja njës me asocion me qësë senes se sa, që i takon me Kosovë dhe kush është pajtojnë për këtë kërkes të tyre të madhe dhe apetit të madhe mbi Kosovën që kanë me këtë dialog. Pse thot kështu, nëse dënë me përfitu diçka kërko shumë për me marë pak, e këta s'kan kërku e hes, ama bashkë hes s'kan kërku, po s'ka ju kanë afru, ve s'kan thonë, po e këta po kërkujnë tepër edhe po marrin shumë. E qa, kemi edhe Borut Pahor, ish president i shtetit Sloven, që thot një asociacion duhet të ndohë dhe Kosovë, po asociacion i cili edhe e tregon besimin ndaj Kosovës dhe Serbis. Pse mërë duhet me ndodhë, pse mërë duhet me ndodhë, diska që është e dëmshme për neve, pse duhet me ndodhë? Po s'duhet me ndodhë, Luart, po janë sa po munën të i thonë, veç se duhet me ndodhë, duhet me adhonë, asocion e ka, menagjim, kështu, jo kjo është ma tepër, jo kjo është ma pak, po lene ato se anëma se s'duhet me thonë, kështu, po duhet. Kjo asociacioni që e krijën një farloj pajtushmërije mes shqiptarve dhe serve? Nuk mundet se s'ka pajtushmëri se sërb kanë bo krimet maja këtu edhe be mu ju bo me marë avdes edhe me shku në kish me bo krysh nuk besojnë që shqiptarët nuk hakmiren se kanë bo shumë krime. S'ka pajtim edhe këto që pëthu mu pajtue partit politike me zretin ki drejtim apet nuk pajtuen as këto shqiptar me shqiptar nuk pajtuen nuk pajtuen sepse këta e kanë bolshimin e ta që akuzojnë këto mu këthujemi për kra këto i hupin gjitha ato cilat kanë thonë jo nuk ko kurfar problemi kurfar reziku nuk na ndikon të na po duhet mi bo që kemi që thar problemi duhet mi kry me sërbi pas një qëndrim për bashkë se mos me fajsu pas taj njëri tjetën jo e bane ti, jo e bane ti sikur është se demarkacionin që ka pasur ka pasur divergenca në mes të mendime për demarkacionin me kufirin e malit e zi që akoma ne do më thonë edhe po demarkimi, edhe ne flasim për të. Edhe këta të njëjtë të nëpidojnë, po mua di qa poshë në diska tjetër dhe kove të funit që ku mujtë, në këtë budalakin teme. Këta po dojnë pa tjetër me bashkëpunu me listën sërbe. Listën sërbe po dojnë me bo faktorë, sepse lista sërbe pa Hashimin, Isën edhe Ramushin nuk ka kur farë ndikimi, nuk ka kur farë vlere. E vetëmi po dojnë me bo qysi kanë pos pazarët për para me këta, tash mi afru listën sërbe sa e ka sërbë ndorë. E po ja që me kitë qeveri s'ka mi shkuve. Kjo nuk është qeveri e pazarëve edhe lista sërbe nuk ka ven me kurzu kitë qeveri. Mikrona Sabot kërkon nga qeveria Kosovës të propozoj draft statutin e asociacionit. Qka në fakt kërkon Nikola Sabot nga qeveria? Si pas te, qka mund të lexohet mes rrjeshtave që kërkon Nikola Sabot që shuhet si mik i Kosovës? Unë e thash edhe ma heret, Luard, qka do që propozon Kosova nuk e pranon Serbia. Serbia e don ato qysh
vet ajo e don edhe qysh mundet me na dëmtuat të ardhmen. Po duvka pa tjetër me adhon ato që i kërkon Serbia, se pas ka thonë që kjo Sabotja, Dabotja, kusho kjo, pas ka thonë që po duvka një draft status me afru. Po, po ja afrën mrena kornizave kushtetuset dvenit. Po nuk ta prano Serbia, nuk e di mërë këta ka menëshin, jo ka menën jo Serbia, jo po shkojnë marveshje finalit se kjo pun kryet. Jo, jo, nuk kryet me Serbinë, se Serbia nuk të pranon. As atëherë, as tash, as kur nuk të pranon. Që kjo Serbinë nuk ka me pranu qitë Kosovë, për pa e orthi i kanë fytë. Po, që së të një fjallë populore, se pranon. Asociacion të mirë për Kosovën? Gjdo sen që është mrena kornizës kushtetuset Kosovës, nuk është keshë për Kosovën. Absolut, nuk në gjithja emnin qysh dushë. Qysh duhesh në gjithja emnin si të është e formume edhe nuk e cenën në renin kushtetus dvenit, në regull jemi. Ska problem. Po edhe nuk ka që me dhonë kur gjë ma shumë se sa që i ka o ti Luard. Kompromisi është bo aty ku ka thonë që kushtetuta Kosovës edhe shumë ligje nuk munën mu prejkë pa 2/3 e pakicës sërbe. Qka për do mërë ma shumë, e, kitë drejt nuk e kanë shqiptarë, qërë të kanë të majnë ndorë, e, fatin e 90% shqiptarëve, një grusht shki e majnë ndorë, se pa ta nuk mundet më bukur gjo. Qka për do mërë këta ma shumë? Qka qeverisja shqiptarëve në veriun e Mitrovicës, në 4 komunat ku kanë qeverisur sërbet, a mund të zbutë situatën e qeverisja e shqiptarëve atje? Nuk e di të shumë, këta tjerë thalasin betu, ju vjekua betuën, kë vetë sa betu, për muë është Ismail Qemail. Për muë është Ismail Qemail për pjesën verjore edhe në ati që të qëllin. Një impact e besimit të serve të verju që ka pache dhe ka normalizim të mardhenjive me styrëve shqipar. Po qapën a apolla neve për sërbolluat, ata sërbë që dojnë, ka të veçpak, ata sërbë që dojnë me pranu e renin kushtetus në Kosovë, letë vazhdojnë për kriminella që se pranojnë edhe që jënë në ndikimin e Beogradit dhe të listë sërbe, po qapën a intereson, a dojnë, a zdojnë. Po, nëse nisëm nga kjo logika, sa Amerikanës të dashtë një ongër apolla për neve gjatë lufte. Jo, veçpak. Vesh pak, në këshillën e sigurimit është votue humanitetin mbi sovranitetin. Po, njerëzit është mbi të gjithë, po du me thonë, nuk një përkatësi ose qka është, ose të kështë, ose në gjyë ose fe. Njeriu është i lirë dhe duhet të jetë i lirë. O njeriu është njeri, po këta si janë njeri. Shkjetë, vesh i përngjoj njeriut, ata nuk janë njeri, njerëz, nuk janë. Do me thonë, ata që miren me kriminalitet, ata cilët i kalen pikat 1 dhe 31, aty ku lullëzëj krimi, kontrabanda, gjithësat zezat që i kanë ndodhë këti veni peqë atyit, aty ku sundon Radojqiqi, krimineli i kërkuar në botë, a me që ata po duf kam pa tjetër me u këqyrë hotrin e tyne, apo ju bje mira keqa, jo mërë, po s'kemi nevoj. Musa, Radojqiqi nuk mund të dominoj në atë pjesë nëse nuk do të ketë përkraje dhe nëse aj nuk do të ndiqet. Tanime nuk i do të gjurë zani ati. Radojqiqi e ka pas në zyre, i ka shkue edhe në shpe ish kryministrin, luftarin e famshëm, herojnë e luftes të shtrisë shkrimtare të Kosovës, që për mu u konë legend, Ramushi, i ka shku në shpi, që ka përdo ma shumë këtu. Edhe Mito ka pas në dikim të kry ministri Kosovës, e le manene, s'po ka... Ju me ndoni që këta kanë gabu me trajtimin e këtyne kriminelve, këtyne grupe u kriminale, edhe gabimisht të munduar që t'i fusin në mbikëshyre. Këta jo që i kanë për gdhelë, po kanë bashkëpunu me kriminel si që është Zvonku edhe Radojqiqi. Këta kanë bashkëpunu, kanë bo pazare, qysh është e mundshme një list, një subjekt i posa formuëm, del në zgjedhje edhe ti mërë përmi 99% dëvotave, që i në kontë kriminalizum, qysh është e mundshme e ke posë komandirin atë kapitenin, qysh i thërë komandonin në regional, e
me një herë kur hiqet uniformat, kur i dorëzojnë, e dekoron Vučići, për shka e dekoroj, shka i solit mirë sërbet Kosovës, aj kriminel cilin e ka dekorua Vučići në Beograd. Pa, e kemi edhe një deklarim nga Euleksi që është duke mbikëqyrë edhe monitoruar betimin e kryetarëve në veriun e Mitrovicës, që ata thonë që janë në gjendje gatishmërie 24 orë që të ruajnë rendin dhe të bëjnë pjesë në sundimin e ligjit në Kosovë. A është edhe kjo një pjesë që për ju përkthehet me shumë kujdes në veprimet e tyre serve të veriut, atje dhe grupe u kriminalit e cilat kanë destabilizuar situatën e çdo kohë? Po, kriminaliteti nuk nalet kërkun, po ka aron minimum. Qysh ka lullzu me të madhen për para, pas nuk ka, se ju kanë byllë gjitha rrugët. Edhe ato që jenë bikëqyrin, është mirë që jenë bikëqyrin, se duhet mikëqyrë vullnetin e shumicës. E kom fjallën edhe të popullate sërbe, qëtë nuk pajtohen absolut, as me struktura paralele, as me Zvonkun, as me Radojçiqin, as me Vučićin. Po një farë mënyre të jenë shantazhuar për tyne, edhe ata duhet me vepruar ashtu qysh ju thojnë ata. Qëto është problemi? Duhet mu zbatue ligji i Kosovës edhe pikë edhe ka mu zbatue. Nuk mundum na mështë e përseris edhe njerë si qurona kush që na thëtë veç kallo me bon herë dhe u krye. Jo më qëfar. Sa jeti për deklarimin tuaj. Ju përshëndes e ju uroj një ditë mirë. Një ditë marë për ty, ishte me Musa Ajeti në përshëndesim në Mitrovicë për të kaluar tutje dhe të linja tjera telefonike. A besoni që qeveria e Republikës e Kosovës ka aftësin të propozoj modelin më të mirë për asociacionin e Kosovës, të cilë nga kërkuar një model të tilë që qeveria Kosovës të cilë si draft status Nikolas Abbott, që është ambasador i Britanisë e Madhe e Kosovë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirë së gjengë. Mirë së edhe, malë, si e sot? Mirë së gjengë, mirë, mirë. Qëllë është mendimi juaj, thot Isa Mustafa që vetë menaxhimi është shumë e rrezikshëm se sa asociacioni. A jenë duke munduar të shfaqsojnë veten këta lidere tanë për gabimet që i kanë bënë kote ndryshme dhe për të cilat kanë menduar që ato nuk do të marrin asherë një formësim i cili mund të kuptohet nga opinioni që këta kanë gabuar rënd me çdo proces për të cilin po flasim të dialogut. Shqyqa, une nuk muj me komentu ata sa është kjo vetë qeverisja, po që ka i thojmë. Ne vetëm përkomentojmë po që ka për i thojmë, do më dhe njerëzit publik të cilët ka qenë të implikuar në situatat e tila. Në regull, për vetë menaxhimi është një term shumë i gjanë. Edhe fatkesisht nuk është i definum se qka mendojmë qeveria jonë. Për, na muj me tha gjithë shka, muj me mendu gjithë qysh, që është mendimi gjithë një anit, por si për shifet krejt bota një mënyrë, Amerikant, Evropiant, krejt misht tonë, pe lypin një draft statut ta propozoj qeveria jonë, shteti jonë. Kurse këta nuk e propozoj, nuk e ofroj. Unë e di mirë, shka propozojnë Kosova, Serbia nuk e pranënë. Por nuk është problemi jonjaj. Problemi jonjaj është të afusum draft statutin tonë, qysh ne na konvenon, qysh ne na përshtatët. Se kërkush nuk mund me të nimu, kur nuk e din shka pëdën. E këta jënë të kërku, lype shka pëdën, mu ishë me të nimu, kemi të nimu. Edhe kanë me nimu. Por jënë mshelë tonë, nuk gudzojnë me qitë asë një draft statut. Këto është problemi. Se unë e di fort mirë që Serbia s'prënën asë një sen që ka na propozoj. Pa ajë nuk është problemi joni. Ajë është problemi Serbisë dhe ndërkomtarëve ta bindin Serbinë që ta prënëj edhe këtë draft statut ose të mirët përpunimit, bëhat një mes, gjindet një mes. Se unë e pindegjej shumë, nuk njim, në regull, nuk njim, është kajtë e letë me thonë nuk njim. Por unë e di edhe në qofë se lë shofëm një rangë pak ma tullt, edhe në qofë se e ke vrati njeri të jebdal ke bisedu,
ke bisedu me familjen tjetër, edhe ka ardhë marveshja ose s'ka ardhë. Ne jena kyç, jena betonu në mendimet tonat. Nuk shkon kjo, si pas mendimit tim nuk shkon, nuk duhet mu betonu. E para është, partit tona jenë betonu, një anën të majtë, një anën të jaftë. Nuk gjojnë bashkëpunim. Normal kur nuk gjojnë bashkëpunim në reti, armiku rrinë një kamë, që thejke i ndjeri, edhe i famshmi, i madhi, Ibrahim Rugova, deri sa ne në shkën dora në alti, armiku e man kamën zingi. Kjo është një thanje shumë e madhe. Ne për në shkën gjithmonë dora në alti, me zveti. Jo, zëtni, nuk shkën. Ju lutem. Se sa i përket, a kanë bo mirë, a kanë bo keqë. Tjertë, na e dim, për historia ka me vërtetu. Se na me thanje tonët, si pas mendimit tim kanë gabu, por ato do ta vërtetoj historia. A jem të gabu sët, është në pytje. Unë mendoj edhe sët jem të gabu. Pse, jena mbyllë në vetë vehtën. Nuk e qesëm asë i bised, me bisedu me popull, me bashk ulltarë. Bashk ulltarë të Albinit, janë që kjo parti. Bashk ulltarë që ty në partive, është Albini, është partia ti, kurse ne nuk bisedojmë nër veti, nuk flasëm nër veti. Ku mund me mri, ku mund me naqu kjo, Luard, t'lute, ku mund me naqu? Qopse e kem një konfliktu në ti, pa biseda, mund të zjedhëm. Nuk mund, për duhet me bisedu, a bisedojmë ashpër, a bisedojmë but, është krejt diska tjetër, për duhet me bisedu. Si pas mendimi tem, na jena mbyllë në qarkun vizual. A që shithojnë ati? Vizual. Këtu na nuk jem të i mujt me dalë. Nuk jem të i mujt me dalë. Se ne gjdo propozim i Amerikanve, apo i Evropianve, apo i miqve tonë, për na doket i keqë. Dej dje, Amerikanët kënë të mirë. Sëtë nuk jenë të mirë. A botë, dej dje, edhe që tu kemë folë, pa Anglesë nuk zilë qeshtja, pa Amerikanët nuk zilë qeshtja, kurse sot del i keqë, i dëptë për ne. Ku jem ka shkojmë, shka jem të i vepru? Shka jem të i vepru? Gjdo njoni që i propozën të shka tjetër... Për del Amerikani mirë, Malesh, për ty personalisht? Amerikani është gjithmonë me ne. Gjithmonë është me ne. E ka dëshmu që 100 e kusur vjetë. Mështë i shko Amerikani si sëtë shtetë Shqipëria. Mështë i shko Amerikani si sëtë shtetë Kosova. E ku mund me arë sëtë Amerikani kunder nesh? Ku? Që politika Amerikani, politika jashtë me Amerikani, kurën e kurës nuk ndryshën. Aja i ka planet e vetë dhe ato ka mi realizu. Deshte apo s'deshte ti. Aja ka mi realizu, vizhvonën, se ka mi realizu. Du me të thoni, thonin 2004-ën, një bashkë qytetari joni ka arën vizit një Innsbruck, i vjetër, nuk e di ashtë një jetë ajo. Edhe më pytët, o me lishgashi, a do të bëhet Kosova shtetë? Thështë qërë që për të thëmë, Kosova ka mu bën shtetë. Por Amerikanët jënë të i desht me desht në shtetin, se ata kanë me ba dhe pa dashin të unë, për një sen kur nuk e dënë, ti nuk dinas me qmu, ata kanë me ba, edhe këta për të thëmë sëdë, Amerikanët kanë me ba asociacionin, por ata për dojnë një asociacion që ne në konvenon, se mas mrami ata kanë me ba, nuk kanë me dvejtë, bindu, si kur e kanë ba Kosovën shtetë, 2008-ën, njëjtë njërë kanë me bon edhe asociacionin. Por atëherë, ku për jesëm ne? Ku jesëm ne me bashkëpunim, me misi, me afërsi, me besnikri që e kemë? Se Amerikanët në besojnë, vetëm se e kemë besën, se nuk i tradhtojnë. Për këtë arsye Amerikanët janë me ne. Kurse ne e tradhtojnë vetë vetën, ne e mashtrojnë vetë vetën, për një karrikë,
Ju lutem, kërkush nuk mund me shti, se për thojnë, për del fjala shpesher e kanë shti këta në bisedim Albin Kurtin. Jo, zotni, kërkush nuk mund më shti, mu kërkun. Pës, unë në qofë se du. Se në qofë se nuk du të rhishna. Nuk jëmë të e lypë të rhjekin. Por, nuk muj me tha që kanë shti këta. Jo, kërkush nuk mund me shti kërkun. Në qofë se ti nuk dënë, nuk mund me shti kërkun. Po, kur ti dënë, atër normal që je hi vetë. Nuk ka shti kërkush. E ne po mënohëm me maru petla me ujë. Jo, nuk marohen petlat me ujë. Se të është me të vërtet shumë e vështirë, shumë e ranë, me i ra fjalëve mrapa, por nuk ma e ranë është me shkaktu dëmë se më një ra fjalëve të tua mrapa, se unë jëmë një individ, nuk jëmë një shtetë. Edhe kur gjë nuk bëhet pëse thëmë kërkoj falje. Nuk bëhet kur gjëmë pëse kërkoj falje. Mirë për na jena betonu qështu edhe pikë. Unë mendoj që qikje në qeshtje, në qitë një nuk ka më zjedhë të mirë në tonë, a Amerikanë, Evropa, ka më zjedhë. Sikur se i ka zjedhë dhe shumë tjera, ma herët. Se nuk ka konë letë, mira një shtetë i sovranë, për hirë shqiptarëve. Jënë zjedhë në humanitet, jënë zjedhë në humanitet. Por, ata kanë pas plënë, para 40 vite që shme bonë Kosovën shtetë. Ose me bashku Shqipni. Edhe ato kanë realizu, edhe kanë me realizu gjitha pretendimet e veta. Ose ka më bon luftë e tretë botënore. Amerikanët nuk të qojnë pe. Këto anë të bindu. Por ne jem kryneq, ne nuk bashkëpunojmë, ne kem egon ma të madhe se sa mundësim. Ego ma madhe se mundësia të shkak të ndamë. Se nuk ki mundësi, na nuk kem mundësi. E kjartë është kjo, është që shihet. Nuk ke mundësi të zilëm në këtë qeshtje vetë. Mësa kem pas mundësi me zilë qeshtje në Kosovës vetë. Por i madhi, 10 vite punoj, e i kthej edhe Kongresin, edhe Senatin, edhe Anglin, edhe Francën, edhe Gjermonin, pa ka kryetar shteti hiq, vetëm si një lider, në rajon i kthej në favorin e vetë. Kurse ne sët, cilin lider të mersh, pa morë prasysh cilin, e kanë egon, egon. Na iku nga linja Malici, nuk e ndërpreva, por gjithashtu ne do të kalojmë me telefonatat e tjera, rëmendimet e radhës, a besoni me shtërashra, duhet të besojmë që qeveria e Kosovës ka aftësin të propozoj modelin më të mirë të asociacionit për Kosovën, si që ka kërkuar Nicholas Abbott, ambasadori Britanisë e Madhe në Kosovë, ku ai ka thënë që qeveria e Kosovës duhet të punoj intenzivisht për të sjellur modelin e asociacionit, e për një asociacion i cili duhet të ndodhë, ka folur sot edhe ish presidenti Sloven Borut Pahor, i si ka thënë që për të krijuar besimin e mes të Kosovës e Serbisë, një farloj asociacioni duhet të ndohë në Kosovë, po për farë asociacioni, po bëhet fjalë dhe cili do tjetë a i propozuar nga kryeministri Kurti në tavolinë e dialogut, kja mbetet të shihet, po cili është mendimi juaj, miqtë të dashur, për këtë, sa ne do të besojmë në këtë çështje që do tjetë në favorin tonë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje Bajrushi prej Zvicrës, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje Luart, me mete, ju përshëndes të gjithë emisionin të mrekullueshëm, faleminderit shumë të madh që po na jepni hapësirën, edhe ne inshallah nuk ju harrojmë juve. Sot po na mban një ditë relativisht ju e mirë, po hershi herë mirë, tash edhe pak kësmet dje, para ditës së mbas ditën punë, kësmet deshta të ndërlidhe me pyetjen e juve që e kishë fort një pyetje të mrekullueshme për sa i përket asociacioneve, nëse ka mundësi, do t'ja bëjmë në shtetit sërb me dije që po që s'te nuk e tërhjek, do më thonë, hala në preambullën e Serbisë apo në kushtetutën e Serbisë që ndronë, do më thonë, harta e Kosovës në te, si mund t'i formojmë asociacionet kur dhe se formohen asociacionet, du të formohen edhe asociacionet luginën e Preshevës.
minoritetet, ata që dojnë me nejtë Kosovë, dojnë me nejtë. Ata që dojnë, edhe ata që kanë botë këshijet këti venit, ata s'ka nevoj me nejtë luartë, të tecin. Sa i përket po qarkullon një video është sa e pashu në protestat serbe atje në Serbi, minoriteti Roma, po si do qoftë, ashka lija dreq me të birin të bestik, po, aja shumë qudie madhe, si ata lipin vraset e shqiptarve. E sot, kur dhjetë që shumë prej tire kanë bërë krimë në Kosovës, së mund me nejta e, gjdo kush i din ata, nuk ka jetu unë që 30 vjetë e disë që shkemi kalu prej atinve minoriteteve, kur ata kanë qenë policë, kanë qenë ushtarak e gjësendet, e sot thirën demokratë, pas shkon për kjo kështu, ne s'jem klindur dje, pastaj, nëse bohën asocionet, të bohën dhe lugin Preshevës, Medveqës, Bojanovësit edhe atje asocionet, apo Leart, njët, saj përket këti politikanit Sloven, du t'ja përkujtoj ati, ju hala, Slovenia me Kroacin, hala nuk e ka definitiv edhe demokracionin kufinin, po është let dikun me folësot, e fështirë është me marë vendim në bivetin. Unë i respektoj gjdo njëri që e thot vendimin e vetë Shqip edhe që mendon Shqip. Edhe ju kësha bo apel të gjithë poplë shqiptar të jemë të bashkum një kultur, një gju dhe një flamur. Mos ta ofendojmë asë konin. Apeli ditë është dë bohemi bashkë, do më thonë të kontribojmë për shtetin tonë, po pastaj edhe për ato emisionet që kontribojnë për vend tonën, e jo që mbjellin urrejtje e që mbjellin dezinformatët. Unë i përshëndes sponsorusit e Istoko Channel, ja vla zoti gjithat mirat. Ju përshëndes, miku jem i dërru. Përshëndesim Bajush Aslani nga Zvistra e përshëndesim për dhe galuar tutje edhe tek linjat të tjera telefonike dhe tek mendimet e juve, miqtë dashur, që çdo janë prezente dhe evidente se çka mendoni në raport me atë që ka kërkuar Nicholas Abbott, ku thotë se tani më është në dorën e qeverisë të sjellë modelin e krijimit të asociacionit, se çfarë modeli jemi të gatshëm ne të sjellim, kjo mbetet të shihet, po pyetja ka të bëjë se sa i besoni ju qeverisë Republikës së Kosovës, se ka aftësin të propozoj modelin më të mirë të asociacionit për Kosovën, dhe duhet të bëtë bashkë gjithë kasta politike dhe Kosovë që li japin edhe pjesën përfundimtare të këti dialogu shumë vjeqarë. Dhe besoni që dhe i në fund të viti 2023 do të kemi një marveshje finale. Alo, përshëndetje. Alo, mirë më ngjes, tu Esma. Esma, përshëndetje. A jeni mirë? Mirë, Esma, si jeti? Mirë, falemderit. Esma, cili është mendimi ju e rrëth pyjës? One, si pas mendimi tim, Albini e ka dhoni prepozim sa e di une këtë planin kroat, edhe disa pika i e deni ka njerës të vetë që punojnë këtë drejtim, na dve gjeljena me diskutu rrëth kësaj teme, po mirë do të diskutu. Kur që është ma i ma Albin Kurti së sa na, as Hashim Thaci, as Isa Mustafa. Jo, unë po flasë. Bile na jemi o matë mëj shumica për i tyne. Unë jam e vogël, po du me thonë nga... Po si qytetare, mështi madhështojnë figurat politike njëherë, pas taj të shojnë mas një 4-5 vjetëve. Po, kashtë, mire ki, mirë. Mire ki, po unë kam mendim... Si e mi mësuna, një duje i dajmë vërën shoje, duje u që kënë shoje, duje ato shoje. Jo. A vëvdën? Jo, nuk e kom shoj kërkan, po... Jo, s'po foli për ty personalisht, po foli për përgjeshme në opinion, Esma. Po, ashtu, ashtu. Na mirë kishë qenën me punue, me bashkëpunu, si thaj para folësi, por si pas... gjasave, sa po shihët, na shumë po bojnë, ma shumë dame, shiqoni veç televizionet, veç që më natën e mramë, aj sadiku, asë e ka emri. Po, më staj po menë ato, jemi të folë me një program këtë që është tri të ditës e sot, me qëka ka ndohë promënit mesin të natës e galuar ato. O, Luar, po këto gjona lojnë pasoja negativë. Tërpë do të me në arë neve ma shumë për imbrojnë Sërbin, se Kosovën, se Albinin, që ka more puna aty në këto televizione,
ton këtë mlef ndaj qeveris e kjo opozit në ven më ullë bashk është qështja komtare. Duhet mu bo bashk me propozu mirë, me punu, me lobu për të mirë e jo, kundur, janë gjendje Kosovën me shit, krejt, të në të zezat me ja bo veç me armë për shtetë. Turbë mëre duhet me nëkë. Ardë, se Serbia s'ka nevoj kur farë bilet te për kanë drejta, te për kanë kompetenca ata. Po pako e jasë të isorit është krejt në famëvër të Serbëve ka punu. Nuk di shka duhet ma te për. Nuk di shka dojnë ata, po edhe krejt mi audonë, edhe krejt Kosovën, mi a dërzu që po thotë buqicir i bak në që në. Veç kanë qështu e zhagit punën edhe hajtë me përfitu nga bashkimi evropiane, që si sa ata janë politikën e madhe, kanë edhe qështu me gënjeshtë. Po ju, sa besoni që i vetëm Albin Kurti mund të bëjt diçka për të krijuar një model të mirë të asociacionit për Kosovën? Po, a i e ka ekipin, i ka njerët për shpresoj që diçka bënë, diçka ndoshta dhëtë me bo, me gjithë se unë e po thomë për mendimin temë, asë gjëma te për që kësha dhonë, se kanë te për, deri sa një flamur ti në populli 95% krazot me një përqindje të gjitha minoritetet që po vinë me 7% atë të krejt me i bashku nuk e marrin asë 5-6%, qka që tënë ti ma ti për me pas kompetenca kur ti po barazosh me ta. Edhe ata tëna i kanë, po nuk dojnë me bashkëpunu, se sërbë të janë qasit edukum, të frimzum, që Kosova është djepi Serbisë, krejt me intriga, me gënjeshtra, me edin ata qysh jenë ardhe, qysh i kanë uzurpu këto tokë ka tona, njës do të me lidu pak historie, nuk dit, ashtë nështa po bojke që po flasë në këtë mënyrë, mirë po nuk është mirë, na, unë e po boj apel veç të shqiptarë, ju lutë na, bile mës mëjsh me bo mirë, mës vjellë vënerë, mës folë këtë. Fandej shumë esma për telefonatë dhe mendimin tuaj, një ditë të marë për ju atje në Prishtinë. Unë e po më lëndohë na, kur për ndë, bishë shumë për ndi vetën keqë, kur për ndë gjoj mërë njeri për se shumë. Fandej shumë, mërë më përsishëm, fandej shumë esma, një ditë të marë për ju. Tung, tung, miru da kofshim. Ishim me kryeqendrën e Kosovës për të kaluar tutje edhe tek pyetja që kemi për sot. A bot të të shkoa që Kosova të propozoj draft statutin e asociacionit. Tani me situata është në dorën e qeveris, që e drejtor momentalisht në aktualisht Albin Kurti. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje nga Gjumonia, këtë Ugdoda. Hajde, Ugdoda, po si e? Po e mi e po shkoj përshë si plakë i rriti, për thëmune. Ugd, cili është mendimit dhe qëndrimit në raport me pyetjen që kemi, që është pikërisht ambasadori Britanisë së Madhe në Kosovë, Nikola Sabot, që ka thënë se është koha që Kosova të propozojë zyrtarisht draft statutin e asociacionit të komuna me shumicë serbe. Dhe mendimi jam, si për ndëgjoj edhe, ju respektoj mas po e kom respekt da ju, e shumë programin min për qenë, edhe gjitha ta ndëgjuzi, se dhe ku që folet mendimin e vetë. Mendimi jam është se çdo shqiptar i Kosovës, trojë tjera, me konë kënojë se sfarë që vërë një kemi. Nuk i kemi njësë pashkullu, që fjallë është nështë, po ga bëjë që i sa më sasë, ashtë i më thotë që ka shkrua të që kemi hongë lakënu, e ka në nëshkru për asociacionit, po mirë po, besoj mendimi jam se që kjo qeverime, presidentja, kryministri, kryparlamentari, nuk qojnë për në domë të Kosovës. Qka do t'jenë? Këta ndërkomtarë që i shtetë jonë, se cilë e morën qefin e vetë, se jënë të vendishëm, vëdhesia jonë, lumëna që i kemi momentalisht, i qeveri, nuk duhet me abo rafshë atyre për mikëshyri interesin tonë, shtetit tonë të Kosovës tonë. Se unë e për thëmë njo, e komëtonë zderën, dhe komëtarën, përgjësi, një thuë të Serbisë nuk hepën për këtë Kosovën, i njofën në këta mirë. Por për poa në kanë gjithë qeveri të galu me vendim, që i kanë zonë të korruptume edhe kanë posë si kanë deshë vetë. E tashti është një arpin, një vjotës, që nuk trojnë përhetës. Une, fjalla ke për këta që përfurin e ndërkomtartë ose evropianë, ta përgjojnë mekanizma për me forën, se e shrojnë një qeverit fort, për shrojnë një qeverit karushme të kalpët. Une i përqede shumë mirë delegacionën se vinë. Asë të një për ishë qeverit territorit tjerë, nuk jonë komgullës
përkothion vetëm qysh mirëzu Alpinin me orë pozitë për me vija. E këta, po në fund fundit mendimi janë se cilë e katë mendimin e vetë. Se Albin Kurti nuk qënë një për me ngani që qeveria dhe negociatat e Albin Kurtit nuk për i pëlqenjë Serbis apo Shqiptare brenda për brenda Kosovë? Politikës jo, Kosovare? Negociatat nuk për i pëlqenjë disa isë qeveritarëve të Kosovës edhe ndërkomtarëve disave. Po mirë po, thot i fjallë përbëllohë këta që ka funin këtu pa media o ndryshe funin brenda. Po shijet, si të përthojnë për shumë njërë prish me Amerikanë e ka prish Albini, po, Albini, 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 që vetë menajimi jo shumë i ketë se sa asociacioni për cilin a i thot që nuk e ka nënshkruar dhe është e pavërtet që unë e kom bërë me ashim thoshin. Dhe gjo, se cili unë dhe ishtët, luan shumë është dhe tjesë, se të ishtët duke kom në digju asë një konë botë, që të dhjëm hajnë këmë në ishtë, dhe më ishtë Milos Rëvijë, që ka krimi ka bonë posë, në ishtë në Gusavi, dhe kurë se ka pranu. I sa më stave, se cilë se pranu. Po e dinë edhe, edhe shtansë, shtansë jënë shtalë, kush është i sa më stave, që kanë është i sa më stave, që ka foli sa më stave. A sa do dhe mi koptu njësë, kuhë të sëtë. Nuk është një dizhua të trashe të thonat. Unë e përqilë mirë të e sho, e sa Mustafa Hashim thashe, Aramu Shahedina, ku kanë qenë pozitën e vetë, kur ndonë një delegacion të shka, e kanë qitë letën që edhe nënë, se me sëtë mi ashku një letën, nështë e le zënë dinë. Qëtë i Albin Kurtin dhe presidentin, nuk ka nevoj me pas letën, që faqë gjuhë i përgjigjet që e ka letën në kry. Se ju besoni në këtë gjuhën që e flasin ata pa letër me shumë se sa në veprimet konkrete që duhet i bëjnë për shtetin e Kosovës? A ma e nësishme është mu folë me letër a pa letër, apo me fitu Kosova në proceset të rëndësishme? Ja, me fitu Kosova se këta që folën pari këta në taftë, njës taftë, ta që e shkujnë i letër, e shkujnë të jënë sashtë dhe fërpoar, atë në letër mundë me shkujnë gjithë ka, kur nuk e di që ka shkru. Njën fund të të qësë është, du të jemë gjithë shqiptarët, krenarë që kemë që faqë të vërgjë. Nuk të flojnë për, unë e kom thonë në gjithë se Albin Kurti, presidentja, ju në gjenë nështë jetën më dhonë, edhe më së më në fukë për, në dëmë të Kosovës për zdo pikë. Qka përpozojnë ata të arsët, më ndizhu dhe përpozojnë. Po atërë nëse nuk shonë për Albin Kurti, po i bjenë që Isa Mustafa nuk kanë nëshkru diqka për të cilën e akuzohë dhe ngërgohët nga spektri i gjërë në vendin tonë. Isa Mustafa në interes dhe në personal për hajni dhe tjetë. Jo, jemi të folë për asociacionin e vitit 2011 o 2013. O, e ka nëshu ato, ata e ka të rëgu, mu, dhe gjo, Luan, mu vjen mirë që se cilë kërë të fërë dishka për në dikën të drejtë, a e kini pone për mes media ku ka të rëgu Albin Kurti, e ka nëshu Isa Mustafa. Mu me thonë që e kërë kam nëshu këto, se kam nëshu këto, ka nëshu, edhe ashtë më thonë që të mos të kështë nëshu këta, shumë ma letë kërë për Albin Kurti. Të thonë, mi të hekë ato mërë. Po, këta thonë që ka dënë ato, i dënë njeri që e këptën gjuhën në shqiptare e dinë që e kanë nëshkëvu. Edhe njëri në anë e kanë shkatru Kosovën. Bash. E kë njeri, o, dhe i ka thonë, e kini të gjuhë dhe vetë, gjdo medjës u ka thonë ishë, që ka thonë prokurora general Sep, ka thonë, është kokë forë për Albin Kurtin, është e ofë i ditë do dhe si arën edhe është trimë. Nuk këthet më rapan. E ka denu me zisa vjetë në Sërbjës ose me jetë përgjithshme, nuk o tremë. U këdo të pandej shumë për telefonat dhe mendimin tuaj. Faleminderit, kom respekt, e i shola në dhe gjithë mirë për juve, edhe gjithë për cilë për emisionë juve, edhe për kom knajshme. Pandej shumë për vlerësimin dhe për besimin që e keni në këtë lision. Pandej shumë, i themi, u këdo daj për të galuar edhe të një linje tjetër telefonike. Kuj do t'i themi alo për shëndetje në këtë kohë ku ora është në 19:27 minuta. Mirë se erdhe për shëndetje. Mirë dita nga Selman Mahalla, Luar, nga Gjermaninja. Mirë se erdhe Selman Mahalla, po si je më repur? Valohe, mirë janë avre, mirë po kupinim do sënë që shto që polemrohen do argatë Serbijës që kanë përnu me Raman Morinën. Po më detyruen pas qore e më lejmë u këto veç dy fjallë, mi thonë. Po, nëse mund është Selman të pytja ime me unal ma shumë, e mos ti vendosim njerëzit se ku kanë qenë, sepse nuk është asë për ty mirë, asë për mu mirë ti diskutojmë do. Jo, për mu është mirë se mos më konë mirë nuk lejmë u në heqë. Po? Po, masi këtu ka lejmë, masi aji ka lejmë u, se qështë do të me përnu Albin Kurti në elitë. Unë e kumë, ja kumë përqaktu votët, kështë me punu për muë, i kam njerës atë që
punuim për mua. E ai nuk ka prokuror sot. Qyç dohet, se nuk ka prokuror, kisha shku e kisha kop atë qari qaplinin për vejeshi edhe ja kisha tregu venin ku dohet. Po, janë ata prokuror qysh janë edhe ku jena. E sa po, për të pyt, ja? Po, sa për të pyt, ja? Po, cilë është përgjigja juaj, Selman? Valoj, be unë, për të thamë drejtën, janë interesant me neve, 95% shqiptar e moj menë si sot, para luftës, ku i qesin shkijet, ku që anë prodajo, shpija shqitet. A, për t'i sak. Këta shkijet më rëbur, para luftës mirë, dhe qëta e dhe ma mirë. Që tha Musa Ajeti, po, ma shumë drejta po kanë ata se në shqiptarët njërë. Na detyruan, na për këtë Evropën, Amerikë, Australi, Kanadë, më shpëndo, me punu, me gjallnu, e për shka e na të punu? Nuk jena të dit as vetë që tash, për shka e na të punu? E del, Isa Mustafa që ma, na i ka paslon presidentin rrugën, as hotelin që ka pagu, e më del sot mu më reklamon qëfar shka të bon Albinje, shka të bon. Mërë zoti jam, nuk ka prokurorë sa ta kësha ka përveshi, ja kësha tregu venin kë e ka. Ja, mëste ushtrojmë, do më dhëmë bised të dhëmshme. U kry, unë zdu me zgodë ma shumë. Ka qenë kryeministri Isa Mustafa, sepse mas një 4-5 vite mund të ndryshojmë ndim edhe për Albin Kurtin, Selman. Jo, Albin Kurti nesër që se ka bën, edhe unë ati jabaj edhe mazi. Nëse ka bën, t'jeshin bindën nesër, e ki edhe mazi jabaj. Unë s'du mu ta morë asë një minutë ma shumë, t'falenderoj Zotit Trujt, je një njëri që meriton për të gjitha lavdotat Zotit Trujt, e kalon mirë, e i përshëndes të gjithë babljokat e me. Fandeshe, miru ta kofshim, ishim pra me... Selman Mahallën për regaluar tutje edhe tek një lajmë tjetër që janë deputetet Besniku, Blerta, Mimoza, Fitoria, Travel, këta deputetet që shpenzuan mes së shumti në udhëtimet jashtë vendit. Në ditur se mbi 60.000 euro është shuma që argjuan deputetet e kuvendit të Kosovës vetëm gjatë 3 muajve të parë të vitit 2023 për avio bileta, paja gjepi, shërbime telefonie, akomodim dhe shpenzime të klasifikuar atjera. Bi 18.000 euro shpenzuan për avio bileta, bi 14.000 euro paja gjepi, 12.600 euro për akomodim, e 13.800 euro për telefoni dhe mbi 2.000 euro shpenzimet e tjera. Të dhënat janë siguruar nga kuvendi përmes kërkesës për qasje në dokumente publike. E ndërkash në janar, shkur dhe mars të 2023-ës, u ashuan bi 18.000 euro. Po kur shion këta frajerat, Besnik Tahiri me 1.526 euro, Blerë Tadeliu Kodra me 1.270 euro, Fitore Pacoli Dalipi me 990 euro, Mimoza Kusaj Lila me 854 euro, dhe me Spaku, po delte jetë Driton Selmanaj me 693 euro. Kjo është edhe informacioni në raport me deputetet që shpenzuan mbi 14.000 euro para gjepi në ultime zyrtare. E pesta pozicionohet Rezarda Grasnici, deputeti LDK-s me 783 euro të harxhuara. Kemi një linje? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Duan Mehmetaj, Isa Shoshi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë se erdhe, Isa Shoshi, deputetet kosovar me shpenzime si mu konë Amerikan. Ja, po, ashtu është të vërtet. E po që ta kemi vetu, o Duan, ne kina punë për shtetë, sa ta s'kanë pikë për qëllit, po një s'pa dhe kumë pa ftyrë, i kanë kua ta një s'pa ftyrë në për shtetë. Isa Shoshi, cili është mendimi juaj për pyetjen? Ku e kemi Nicholas Abbott, ambasador i Britanisë së Madhe në Kosovë, që ka kërkuar që është koha se Kosova ta propozoj draft statutin e asociacionit. Masport, përshëndes ty, Luard, arditën gjithë në dëgjusit e Istogit Channel. Kjo është dhe që të ku e ka pru dialogin
Bin Kurti, halal i koft, vetë vërtet është me përshëndet. E ka pru atë në këtë mënyrë ti me përpëzu planin ashtu si se dëshërën ti. Fatë Zotit, në punë ta njerës në pështetë dhe sëtë ku jemi, ku jemi. Një fërët asacionit së kanë qarë për e bu, po nuk ka më kun ajtë që për dëshërën të qiqin. Si që ka shkru, e ka në shkru iso, Isa, Hashimi, e tjere, e tjere. Po, falë Zotit Albini, e shkatrajat plan e për unë i denë këtë gjendje. E tash, diska duhet se ka në shkruat të sene, po, komu kun, mundë më dojë si një asocian, komu kun, po, ju me që e dëmëtan shtetin e Kosovës. Po, falë angazhimit Albin Kurtit e vajtë tina, me dërëtet, po. Po do njerë si fulin, aq keq, aq mrash për këtë njëri, nuk e di s'besaj. Qa që t'pa këtyrë, qa që t'pa edukum, ta njerës, unë nuk mojë mi marë, s'pa mojë me paramendue. Po kry njëherë me Serbin, atëherë luftani për po shtetë, e zotë i marraftë. Shka me thonë djetën, lërë. Mirë, atëherë kush gaboj dhe pse tani me reagoni sa Mustafa, si njëriu që është më i përfolur në marrëveshjen për asociacion të vitit 2013, ku ai thotë që më i rrezikshëm dhe më i dëmshëm është vetë menaxhimi sesa edhe vetë asociacioni për cilin është përmendur të realizohet. Po këta pi thënë Albinit është koha me dërzu, do më thonë, planin e tyna. E cili po thullë Luarte, ma i damshën kjo që kjo e propozën në vetë, e formën në vetë, se sa Serbia që e ka në nëshkru, që të në basë të sajtë i mund është me di, qëfar planin e ku në rëzekshëm. Pse Serbia sot nuk në nëshkru në azja? Për shkak që sajta. Pse ka në nëshkru për para, ka në nëshkru dy polë. Po fola nga zhimi tina edhe e pruni kër e pruni e cëptoj atë plan që e ka informu Isa e Hashimi. As ju ka interesu, o lërë të ekipovesh në besedime, qaqë që ju kënë qaqë sërës, as kanë pasë bërë një letër në esanë për para me shru në dokument, në libë, në që të ekipovat të sërëzitit i ty, o pos ju ka interesu, as i ka një gumër këta që e kanë thunë për thë. Ka folë vëqiti shumë se me këta as kanë dhe gjubre. Në basë nësoj të mund është me di, pëse s'po në shkrunë vëqiqi? Pëse s'po pajtuat me plonën e këtina, Albinit? Pëse ka e din, nuk ka e din, nuk është aj që është ka e kërkon, është ka e kërkon Isa që e ka në shkru e Hashimi, nuk e kërkon për Albinit. Këto di e dalim një malë. Po do njerës, si mërë kanë fëtyru këta këta me full, aqë zi, aqë terë. Kura është koha momentin final, si mundo pepi Serbije këta s'ko kur që i bo bashkë. Po ndimoj, veç lehet pënën, lehet pënën, ma shumë miren me Albinit se sa me Vuqiqin. Shumë interesant, qaq kanë njerëzit, qaq kanë hakmore ndaj njëni tjeti, se kur më konë, ma shumë me shumë në këto për se Vuqiqin, më s'piko pëtoj ta njerëz, sërëzë. Plasën dhe gjyës i kjithë se lejmëruën a se ajdo e përkrojnë, po pëse për përkrojnë kjesën, zbënë bërë me përkrojnë kjesën, dhe orë kua me përkrojnë, njërë në shkollumë, njërë në dëkumë, njërë në atë dëtarë. Që ta i duën Kosovës, nuk i duën ata njërës të pa shkollë, të pa këtyrë. Tu është mi largu pi politikës njërë për gjithë mundë. Nëse danë me përparu vendin, nëse zdanë, apet i bjera ta që kanë kënë që 20 vjetë përshënë. Ato ku që, nësë të shkonë Albini, luar ta garërshën shkruaj e stacionit. Besa, edhe Amerikin e ka prunë këtë gjendje me ndryshu plionin që kanë në shkruaj. Kësta shoshi, falëndesh shumë për telefonatën. O, luar të përshëndes ty, përshëndes qithë komtartë, nuk i përshëndes antikomtartë, e në përshëndesim i kemë. Fajnëdej shumë, ishim pra me Isa Shoshin e përshëndesim, edhe i dëshirojmë një ditë të mbarë, pashtu përshëndetje edhe për gjithë ju që jeni në gjdo kohë, në gjdo moment në linjën e duhur. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe për ju e zëtë luar të zirin. Mirë se e sot, mirë se e rëdhe.
Mirë, faleminderit. Po ju seni ani mirë si po kalani? Ne jemi shumë bukur, zer, po cili është mendimi juaj rreth pyetjes? Kështu sho sa çka pyetja se në punë jam apo pjesë. Pyetja është Nikola Sabot ka kërkuar që tani me qeveria e Kosovës të sjellë draft statutin për asociacionin, modelin e asociacionit. A duhet dhe a besoni që qeveria e Kosovës, tani për tani, do të sjellë një asociacion i cili është i duri për këtë kohë që ta themeloj Kosova. A duhet të bëhet të mblidhet faktori politik në Kosovë, ai në pushtet dhe ai në opozitë, Karshi, Serbia për një qëndrim i cili duhet të jetë ai për të realizuar. Sa besoni ju që deri në fund të vitit 2023 do të kemi edhe marrëveshje finale e cila është kërkuar që të realizohet dhe të përmbyllet ky cikël i dialogut shumëvjeçar Kosovë-Serbi? Shumë zëtë e luar qeveri, zdo qeveria e vjen për me zgjidhë problemet Kosovës, për me zgjidhë çështjen e poplit, me alecu jetën, do mund qeverit për ata vinë, nuk vinë qeverit për me bloku shtetin. Ato qeverit e maheshme që s'kan mujt me bo asocionin, s'kan mujt, a s'kan dasht, a s'kan dit, orë ke qeveria që din edhe mundet. Orë na, për shtetin e kje, zbate o ligje, zbate o kushtetutën, kush nuk përthet që asta leja kushtetutën, zbate o kushtetutën edhe shkëm ropa. Dhe mund, vazhdo punën. Jo, nuk shkon se na, ku të hasë të ju në shohë rangurës, qdo qeverie, shkon në shpe, jo, zgjede, nuk ko, bëdojme zgjede, po bëdojme zgjede të problemit, se që kjo asacion që një katër qeverin rëdzaj, i shohëla nuk e ka fatën dhe ke mërdzu shkaku i asacionit, po le të bënë asacionin, bosë kushtetutës kësuhet që ka gjithë ato pika, dhe le të vazhdojmë për para, nuk mujna na me, me stagnu e kështu edhe mu blëkue. Se nuk ka kohë një me neve buhet a mu morë. Se na nuk jemi që e lujmë i krejt buhet e strategji. Na jemi një shtetë i vogël, jemi me gjak e që shuformu kjo për shtetë, do të me rujë që sytë e bolët edhe do të me punuë. Në qovë se nuk punuemi na, asacionin, qeveria që jemi për shtetë, zbash punon me opozite, me gjitha të dhe monë shoqotat që me zgjidhë asacionin, na do të përfundojmë keq. Atëherë mundet me orë një asacion, të thëtë merë ose le. E atëherë na mujna, atëherë tani janë kuhëm na, gjojmë, që kur thujë një fjolë popullore, kur thujë e të kujë rri, gjojmë në bëllë. Edhe këtu, na do të me bo asacionin, so kemi mundësinë, so për na lusin me bo asacionin, se kur thëtë që kjo asacionin është edhe kryë puna, dash merë dash le, aja është edhe me keqe. Unë para një dy dite e kom ndëgjuar një emision adhëtare në emë Dedushaj në Amerikë. A i tha, me lobën shqiptarë nuk o të bashkëpunu. Peru Govës, asë një qeveri së du bashkëpunu me ta. Që ka thëtë Washingtoni, duhet na me punu. I biri ka duhet, si lu ka duhet, që ka thëtë Washingtoni. E po me na, së kur për ushtrinë e Kosovës, kur tha shtetë bashkëpunu të Amerikës, formu ushtrinë, krejt tira shtetë ishën kundër, Amerika na përkrohe e shpallën fësë kënë ushtri edhe u kryje. U bënë në zgjedhë, përkrohe Amerika. Qëka të përkrohe Amerika, kime shku për pora, në qovë se na, me dy menë e shkujemi. Kërë thujnë, asë me shere, asë me barelev, këna me të rrugve. Kërë qeveri e ka mandatin, letë punën, letë i bënë zgjedhët. Nuk shkon me lujtë se nuk ka ku bota, më marrë me neve. Se kam probleme dhe matë mbaja. Po, për botën kë konsiderohet problem, për dhe i sajnë të implikuar në zhjithën e ti? Qërë, zotë i lartë, na nuk jemi Ukrajina që këtë bëta, natën, ne jemi kënë rrasë, së kur Ukrajina këtë bëta demokratike në ka një muhe. Po, gjithë muhe nuk një manë. Izar, a me ndoni ju që e vetë një zhjithje e këti dialogu dhe këti problemi, Kosovë-Serbi, është një konferencë si kurse e Dejtoni që kanë qenë pra në Amerikë. Me një ditë vjen në përfundim administrata e Bidenit ose administrata ndonjë kryetari tjetër, inshallah e Bidenit, edhe vendose si do të jetë rrethana dhe si do të jetë situata e gjithë kësaj ecurie shumëvjeçare dialogu Kosovë-Serbi.
Qëre neve ka me ardhë se është shumë edhe telefonuës që ndëgjojnë këtë televizion, shumë thënë që këpja manonën Sërbis. Unë e para një alë ditë e këmë letëzu edhe më në media Sërbë e ka dhënë që ka në qurë se nuk vëtë ka me të orë një vajshë e dejtonit. Dë edhe ka më të qinë tavolinë, merë rëse jepë që të kemi në shkru edhe pa dalë për joshë asë kur këta kardinal që kanë atje në Rëmë, pa dalë timi i borë dhe timi i zi nuk u gjemë dalë për joshë. Kemi në shkru e takojnë të takojnë. Po së dhët me pritë atë kuhen, për me të abotë qështu se komëna ndëllë kjo. Komë të orë një dejtonit dhe kemi me marveshë, e së ku në rambuje që kanë thonë, në shkru në që kështë zi dhe ku të ngotëm, qaj që se zilë e pason dënimin. E na dvogel jemi për botën demokratike, nuk si gjithet botën rrëthesh, po na du më si gjithet botës. Ka që se për me e... Sa besoni ju që kja qeveri do të asilë një model të pranushëm për shtetën e Kosovës, që nuk e prej kushtetutën e Republikës? Po kushtetutën e Kosovës i ka thonë, dhe mund që ajë asacionit 2015, që ato pika le të bërë në asacionit dhe o kryve. Këtë ka honë kushtetut dhe që pika për mesej, bërë në dhe o kryve. Ka që ka? Po Isa Mustafa ka reaguar sot, lideri i lidhës demokratike të Kosovës në të kaluën dhe ish kryeministër, i cili përflitet shumë në këtë asociacion për themelimin e tij që e kanë nënshkruar. Ai thotë që vetmenaxhimi është shumë më i rrezikshëm dhe më i dëmshëm për Kosovën se vet asociacioni për cilin ne flasim. Po çore këta, nëse kjo këta po të gjithë po i thonë që vetëm po po dam janë rrugë ky em, nëse ai asociacion ka më vonë. Domthon, na duhet me vosi pas kushtetutës, s'ka më pak me pas drejta. Për vetë venduësit dhe mos më ta shpoll nesër pa varësinë. Po. E në qovë se nuk punojme na, atër kome në orë për një gatshëm. Tash, me shumë i besa një isë, dytë vërteta nuk i kemi në mes të Isa Mustafës dhe Albin Kurtit. Cili është me i besuar i për ty tani? Qore, vesh një, unë asë një unë e doj si kam, asë i këllon vlazni, por për shtetin e Kosovës, aj që po në ma mirë e duha ta. Kush po në më përmirë shtetit e Kosovës e duha ta. E na, fjallë si demunshi, punën si kërkushi, këta në opozitë, kërë në konë, ka dhonë fjona, kur të vime, na këna me zhjetë këtë problemet e këtu. Orë na, zhjetë problemet. Jemi kalonë ata të tjerë, për neve kushtetutën 74 të së në kanë nërzue. Na kemi dërtu shtetën e kushtetutën e reja, kreti këna botë gjitha, s'kemi posa asë gjë. E këti të ikije me kushtetutë, me ligje, me këti ikije, bëne asacionit. Ja thuj se, bëj edhe, luftat ashtë me këtë bashkësinë ndërkombëtare. Mirë, Yzer, pandej shumë për... Pandej të juve e mirë dhe gjoshëm. Mirë të akofshim, ishim me Yzerin dhe me në prononcimin e ti dhe në këtë moment për të marrë edhe linjat e tjera telefonike për cilat ne jemi edhe duke u munduar që sa do pak ta kemi edhe një vizion nga qëndrimet e pjesës e qytetarëve në raport me deklarimin e Nicholas Abbott, që është ambasador i Britanisë së Madhe në Kosovë, i cili ka thënë që qeveria Kosovës tani më duhet të punojë intensivisht për të sjellur draft statutin e asociacionit për komunat me shumicë serbe. Po cili duhet të jetë qëndrimi i qeverisë e Kosovës dhe sa besoni ju që kja qeveri do të sjellë një draft të asociacioni i cili do t'i kënaqë të dyja palët e mëse shumëti nuk do të jetë asociacioni i cili do të pengoj shtetin e Kosovës me cilin edhe nuk e lejon kushtetuta e Republikës e Kosovës. Cila është përgjigja juaj dhe cili është mendimi juaj dhe sa ju mendoni që duhet të bashkohet spektri politik, opozitar dhe pushtetar në Kosovë në këto ditë decizive dhe në këtë kohë decizive të dialogut ku tani po e merë një formë edhe sigurisht që nga instancat ndërkombëtare kërkohet që fundi i vitit 2023 të jetë edhe fundi i përmbyllës shëvjeçare të këti dialogu. Kosova apo Serbia?
cila do t'jet ajo e cila do të triumfoj në tavolinën e këti dialogu. Asociacion me kompetenca e cila kompetencë mund të jetë edhe një indikacion që për të ardhme në afert mund të sjellë problemet e reja në Kosovë, apo asociacion i cili do t'i vetknaq serbet dhe shqiptarët me zveti për të krijuar një normalizim të marrëdhënieve dhe një jetë të përbashkët në një shtet i cili do të jetë për të dyja komunitetet, po për të tjera komunitete i njëjtë pa diskriminim dhe pa tendencë e cila mund të ndikojë keq në pjesë të tjera të cilat edhe e përjetojnë jetesën në këtë shtet. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe, kujt i themi? Përshëndetje, Trem, për PDI dhe Sfraiku. Mirë se erdhe, Trem, si e? Vëlluaj mirë, kur ma mirë se në kunë, hec. Që aki punë do, Trem? Po mirë, vëlluaj, Trem, 67 vjetë, ju për 3. Trem, që ka 3 anë e në kajo? Vëlluaj, kur që mirë është, PDI është mas mirë, si në këtë Kosovën. Trem, që alo me folë për pyqenë? Po qëllam pyetja për se ndërkohë kënije për kapak? Pyetja ka të bëj me Nikola Saboti, cili ka thënë që qeveria Kosovës duhet të punoj fort për të sjellur modelin e asociacionit apo tra statutit e asociacionit me po, cilin edhe do të themelohet në Kosovë. Po, ju o trim, përsa të është Albini, lirës flajmë dohën, se Albini i kështu... Në dalë, flaj, tre, ma shtu e kështu! Po, jo, po kështu ma shtirë, po ma shtirë. Se Albini është njeri që ka me kry këtë punë, krejt. Qeveri ma të forë, të ma të pisë, ka posë Kosovë kërë. Ne ka i e këhajnat, plus edhe shkjet atje në Mitrovici ka shlirua pe hajnave, e pe kriminelave. Apo nga na, jo. Po, po, trim, të nguja më në shumirë, vetëm për dëshojmë se jetë të folë si burrat pëndohës. Po si burra të lem, kujtuhet, dhe që përdojnë Amerika, po kur ma mirë Amerika s'na ka një mu, se e di ku a njerit që punën Amerika i një mën. A që ashtu trim? Po trim, që ashtu është? Edhe, më kujtuhet, kur dë push me si gjima i kisha më ljuth, e njoni i njeh këti, në ka të shumë më si njeh, se vesh zëti ka më në një mu. Edhe kur e kum njësa dite që i ka morë Kosova drëna, a i Albini nuk i ka prumë sheftë në gjepa të, ato i norë. Në shteti ka përgjua, që ashtu otrim? Po otrim! Edhe beso voj mërthej, dhe ashtë më kujtej ka ja dit pusht me të kundokat shkozës, me të si gjima, me të erë koha, edhe Albini komëna që i të ndret, i lumiaj që kur ti që e i ri, që e përjeton të këtë qeveri. Po otrim! A që ashtu? Sa për Isa Mustafën, e patë dhe një fjallë për Isa Mustafën. Apo? Po! Që ka thonë Isa? Po, hajde. Isa ka jetue para luftë e oknoqë me shkije, që ka doshtë ka po. Ta na iku është ka në Gjermëni të natë mirat. Mas luftë e oksyje, u bu bashkë me hajna, ka jetu së cikur betë. Vikën për dje, thejke shiku, gjithë natë rrike me shikë, edhe fund funit, tu jeshtë të rrungu dorën Hashimit, e qenë hagë, vetë, të rajt u shku të shpia, rrinë se gjode, se Albini i ka rëzukta, krejt, qeveria Albini, se të ala ishin të lehe, të folle, të rajt. Mirë, po ju, sa me ndoni që kja qeveri do të asil një asociacioni cili do të asil atë stabilitetin e Kosovë, jo me kompetencat të cilat e dëmtojnë kushtetutin e shtetit, dhe del jashtë kushtetutës e shtetit tonë. Vëlloj, kërës kjo qeveri, jo në besën për ta unë aflidhe me kërës qeveri, qeveria kur të kërë mësë të tërë. Qeveria nuk shope sen Albini edhe këta mjerona që përfolin e që përvajtojnë, këta e presin asacionin për me këtë listën, kur mësë me ndojnë, bo, heq, me Albini nuk thejet, a këta i fërkojnë duart me bo asacionin. Për Badiova këtë e kanë, Albini si bën ato sen e ka me konë, kanë me fitu shkijet që mu lutë me roshin në Kosovë e jënë Beligradë. Që ato kam i fërmue Albini. Po thu trema... Apo njën trem? Po trem po, po thu se që shtu kam shku kejt e sabja? Kam shku e sabja, kur ma mi së kun, he, që ne jëmë për tri, o trem, pe që ka fitur kja qeveri, u ne jëmë për tri.
Ja be kështu s'po do, kështu trim që e i për trim? Jo, la, s'po më shenë se po se krejt. Unë e mdil me njerë shumë me kush që ka thonë në pranvera, më zhe Malbinin e në vjetë, 3 e 7 ure, unë e këmë thonë për 20 vjetë kur du shlidhë me kush. Me qka trim u lëshe? Me gjithë qka, me theshe nash edhe me shpi, me qka dush edhe në shkrujmë atë. Ki shpi tonë në trim të? Po, shpinë e këmë që ato që më galunë po, be vetë. Jo, këmë pas më kanë kohë shkjetë, qashtu e këmë halen se këmë prisha, se këmë nejt me ta, me tri, ma të gjasht, mu i ditë në shpi. Jo, trim të i paskisanit tëllë, në regulli paskisanit, ma se paskishmi. Po, në rjenë regulli këmë se para lufte, a Miloshi i ka qitë vlasdin, mi qitë e jam. Trim, që ka pëdojnë ti? Gëmë, gëmë. Mas lufte djelt mi qitë i Hashimi dhe Isa dhe kështë që miri këmë, nuk i këmë këtë. Trim, qka punën ti, a punën ti qka? Unë e trimi sansë punën të ashtë, vërë stila. A të vlazit e o djemë që ki jashtë, sa djemi ki trim? Vlazit para lufte e mi kanë që pore 3-4 e s'kom dash me lëshu Kosovën, këmë punë dhërët nuk i lo vetën. Djelt së më kam vetë, farë nuk ka këtë perspektive dhe jënë dollë, 7 smi i këmë jashtë. Sa? 7 i këmë jashtë, 2 qike dhe 5 djerë, 1 qike këmë të. 7 fmi, 3 mi ki bo, ti paske pas pun, bol batë së mu bo fmi. O, në ku pas mu bo shpisa, në ku pas filmën, mas lufte 10 punëtore, së mu isha me dhej, par këpucë, ata mbrana nate, nuk ja gjë isha shpinë, qatë që ndrësheshin. Trim, sigurisht e që të kushe ka atë fatin dhe risku në vetë jetësorë. O, rritën se anë e që një gati që 15 vjetë mas Albini, edhe këmë gjurë gurë vetë, të eshin qështë burë në plakë, po gjurë gurë. O, të ishta me mujtë me në tonë isën, pa e është ti në gojë, se këllë. Trim, sa vjeqaje? 67 vjetë. 67, vetë i kibo së toa? Ha? Vetë i kibo trim së toa vjeta? Po, vetë, vëlla, se me këmë shansi kësha po vetë, pa të po vina, të të... Jo, me nova, e ki e dhe bashortën, a je i maltum? O, bashortën e këmë po, vëlla, e qashtë e thorë të është. 6 mujtë ti ku mojtë u shtartë në shpi, si kur bega. E ki bashkëshortën, apo? A? Bashkëshortën e ki, apo? E kam bashkëshortën e mirë, është edhe aja që shtë sikurojnë me vullnetin akun edhe në lukët e mas lukët e gjithë danjë. Jo, po me vullnet, po e di rezultatin 7 fmi, trimo. 8 i kam, 8. Sa? 8. Sholas ka himenja, trim. O, këm babu së du me bu 23, se tënë dhe ishin kom me maru kjo, po s'ku maru kur se këm rënu si bed. 23, bile lejtë si bëjshë? Po dhe këm babu së 20. A për ta lejtë, ka ko, halatrim, hajtë më si gjima. E dhe lukë t'jem kon, ngëmë, lukë t'jem kon me djelë, me nëllë, me gru, me krejtë, t'jem kon shtabin e këm pasë në shpi, o, trim. Shtabin? Që shumë t'i e shtabin? Ata kështë jam të ishin, o, e ikë se kanë me të prej, o, dhe isha si ku kërë për jetë, o, edhe zotin e ka pështu. Po, trim, fandej shumë e t'lumë për punën dhe veprimet të tua. O, gëm, o, mësin gëm jenë onë, ata ta ka vajtojnë, kërë mësin gëm se ata ditën e veskën me po, se dhe kërë na hi lukë, se ishin a liftohet me Sërbi, o, ta jenë hajnë, ta jenë mësin gëm. Po, e vërtet është kjo, theshin a i dilet Sërbis për para. Edhe ej, qëfar propagandë dhe palidhje u konë kjo, për i dilën më e këse ki drejtë, shpitoni e në tokë ndonë edhe, i dilën dhe më fortë edhe i kanë ndonë njërësit. I kanë ndonë ushtëria si shqiptare e Kosovës. Qaja që u konë në ka bopë për me unit lëshëm në shtetin tonë dhe vendin tonë. Edhe, mas nuk të më theshin prishe shpinë, se isë që a bagerën, se nja se kom prishe, kom lënë si kur vindhë, mija pe joshtit, një pa të vesim, pse gjysh kjo, të isha shkjet e kanë kohë, në konë ushtria këtë, për fatat ta komandonë të atash, ashtë njësi në konë, kur njëtë vetë, kanë bo pare të shkretit për nërë, se gojë dhe të bojë. Trim, a do më të përshëndetën e ty, o ti paske komandonë, dhe i paske 5 djema, po? O, më në qataj, këmë komandonë, ta për mirë e kje edhe smani për kërkën për mirë, o puna shi që zëtit, ju këmë thonë sa të anë i bukën temë, kur një gjesht kom ju falit, pasha zëtë e asë një sensë që falit, asë të thua. Hajde trim, ka lofshe mirë të falat e kusht vetë për neve. O, kur tush, hajde në përdiva trim,
Ta që si kofë, dhe t'ka vëzhe historitë... Jo, të më për kofë, kofë kemi këtu, po nëse ka në isan tjetër, në i drekë, ose diqka. O, lu edhe drekë, asane, po nëse rona, heqë që s'ko me i shumë, se vje morë, dhe që shme po t'i kështë ka hojë. Kështë të edhe s'më i bojë të hojnë aty kërë... Ja, ja, t'i shki nevojë mu i në stranë, dhe që njemi heni pagunë dhe rria t'i vetë. Vëlloj, sa dusha, 35, sa duhet... Okej, pandeshëm, dilë t'i distonë, na him për e stronë, dhe, si kemi bjafshëm. Dalë edhe për qefë, shpesher dalë edhe trim, që i shto ku veni mirë. Mirë trim, t'presim, hajde, miru t'a kofshim, tungdung. Dhe t'mirë, e t'falim lirë shumë. Hajde trim, tungdung. Ishim me Ferizojnë, me Padujeven, e përshëndesim krejt Padujeven. Alo, përshëndetje, kujt i themi? Alo, mirë dita, përshëndetje, nderuar Luart, ju trashëgojtimi nga Bruksel. Mirë se erdhe, kujt i themi, si e sot? Mirë, faleminderit, mirë, edhe unë uroj që ju t'jeni mirë të gjithë. Ne jemi shumë bukur, kujt i themi, po çka do më falë për pyetjen, Isa Mustafa sot ka reaguar duke thënë se Mike Kesh, do më shumë është vetë menaxhimi i kryeministit Kurti, se sa asociacioni për cilën ai ka thënë që nuk e ka fut në këtë farë pjesën e nënshkrimit Isa Mustafën dhe Hashim Thashin e i asociacion. Po, unë e ledzova këtë deklarim, kisha pas dështirë që të kyqem konkretisht të diçka që është ma serioze rrëth asociacionit, vetë menaxhimit, dokumentit, projekt vizionit e si dushqune, Isa Mustafën në smirë me të se fyjë personalitetin tim, dinitetin tim, karakterin tim dhe smirë me të. A i ka mu grëpus në Beograd of Raman Marinës. Po, mire, a kujtim nëse nuk mire me të ishë kryeministër Kosovës me këndonë në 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 nuk jemi të mërë me një emën përveç shumë individual, për jemi të mërë me një ishë kryeministër. Pavarësisht, lutem kurse, me atë njëri sverëm, sepse unë e konsideroj anti-shqiptar dhe rinë qilë, pikë mbarimi, me të unë nuk du mu marë. Qashtja e asociacionit është amortizu, zdi se are këmë thonë, në një kërkoj fali se po përsëritëm, por duhet të themë, është amortizu, është dobësu, shikoj e një deklaratën, para një javë, apo 10 ditë më duket, deklaratën e ambasadorit Gjerman Rode në Prishtinë, kur edhe të bëhet një dokument, apo një asociacion, si do të bëhet, tha e vendosë Kosova. Ajo tha shumë qartë e shumë prerë, tha e vendosë Kosova, në një, në dy. Dje dy kratë politikë amerikanë senatit, më duket kanë qenë të dy krave, demokratë e republikanë nësë zgaboj, Morfi edhe këtë jetëri, së pëmë kujtuat e me, ju kërkoj fali. Këta e danë shumë mirë, deri në fund të vitit, tha të bëhet, por qëfar arsye, a logikon e ashet dikush, a ashet rjedhën dikush, pse deri në fund të vitit? Për para o thonë duhet bëtë edhe 2 muj edhe 3 muj, duhet bëtë asociacioni Isës e Jashimit, nuk ka ku ma shumë me humbë, jo deri në fund të shtatorit, jo deri në mars, ta shtonë deri në fund të vitit. Për që arsye deri në fund të vitit, sepse rjedhat e tila globale janë, sepse situata do të marrë një kohje në Ukrajinë atje me Rusinë, dhe se detyrimisht do të ullet në dy gjujt që këj vëqicje dhe rjedhat mana në Serbi nuk janë shumë të favorshme dhe në fundin e fundit ambasadori Morfi më duke të tha po këj tjetëri që i tha mikun ma të madhë tha e kemi Kosovën, kemi mardhonit shkëllqyshme, shumë të furta dhe e në fund të vitit ta të kryot një dokument për asociacion tha ku do të keni ndihmën ton. E tha shumë qartë, kjo duhet të ipet në informacion, duhet të lexohet në përlojme, duhet të thuhet shkurt e shqip se tha për një dokument të tillë deri në fund të vitit ku Kosova kështu, do të keni tha ndihmën tonë, ambasadori britanik po do të gjithashtu aboti po tha, ku inti kanë zjerë deklaratën, bashkimi evropian kanë zjerë deklaratën. NATO ja kanë zjerë dhe klatë, në shikoni, a po betohen duke të dhe lezova pak ma parë që po betohen në këta në veri, këta tjertë, kryetarët i komunave. Pse nuk preqonë kryt mora dojqicat, së po e qojnë mo krytar dojqicat e me proteste, pse nuk unë kanë dështu ata, ka kapitulue, është nuk autue lista sërpska.
sërb do t'a ullin kokën se e shuajnë që e kanë të destinuar jetesën në Republikën e Kosovës, në shtetin e pavarur, sovran, demokratik, ku respektuan të drejtat e qytetarëve, të njerëzve, të pakicave, ata që duan të jetuin. Edhe shqiptarë që s'duan me jetu, dalin prej Kosovës, edhe po larguhen. Prandaj, çdo gjë është në sinkron të plot me SBA-t, me Evropën, me NATO-n, është ka ecet me hapa, ju këmë thonë zdisa herë, me lidhni për fjali, është ka ecet me hapa gjigant drejt antarësimit të Kosovës në NATO. Bojeni men këto, kjo është qadra siguria përfundimtare shtetësisë tonë. Deri kur dom na, deri kur të merremi vesh me Amerikanë, me Britanike, me Gjermane, që të bëhemi federata, konfederat me Shqiprinë, a punë e ju na, shqyush bashkuemi atë në qashtje tonat. E nëse pak më parë më duke t'i shtrove një pyetje dikujt se a mund të bëhet një tip konferenci lloj të Daytonit për çështjet e Kosovës, jo çështja e asociacionit. Shikoni, ka kuptim të bëhet një konferencë e tipit apo modelit të Daytonit atëherë, po shprehem gjuhën matematikore, atëherë dhe vetëm atëherë, kur shtrohet çështja shqiptare në Ballkan si çështje e pazgjidhur nga viti 1878, gjithsesi. Më falni, Kongresi i Berlinit apo 1913 Konferenca e Londrës. Trojet shqiptare, populli shqiptar i vetmi në Evropë i ndam në 6 shtete dhe i kufizuar me vetveten. Atëherë ka mundësi të shtrohet, por ndryshe. Na me Serbini kemi kry punt, na po duhem dokument ndërkomtar për vetë menaxhim apo si duni vizion apo asociat, si duni quni. Na kemi punë me fuqitë e mëdha të kohës, ta koordinojmë, ta hartojmë, ta rregullojmë edhe ta çesim në veprim atë dokumenta. S'kemi më punë me Serbinë. E kreu punën se kapituluan miqtë e Serbisë në Kosovë, Shqip Polsit e Sputniku të Rusë. Shkoj lista sërbska. Nuk ka më, tashti, ata e dëgjova kjo tatimeve që kësh pas punu në ATK, si e quin, në kjo sërbë më duket, në nënkryetarja komunës Ateqa, sepa. E dëgjova, po ishte një Evropës njërë që ja kështë dhomë, ishte shumë korekte, shumë konkrete, duhet jetojmë, duhet kështu, duhet, do me thonë, ata e kanë kuptu në intimitetin e vetë në brendësinë e tyre sërbët e dinë që nuk kanë me mujtë me jetu në Kosovë, sepse kanë shumë që favorizime. Unë e këmë thonë edhe një ditë, bile prej Kosovë, ju këmë thirë këmë pasë thonë, që është e asociacionit modeli Kroatë? Te na Kroatë për në thonë, në këmë bisedu me Kroatë, Kroatë për thonë, te na asociacionit, që që kanë bo ata për sërbë atje në kninë e në ato, ata Kroatë e kanë maftirë se na, sepse ata flasin thuaj se një gjuhë dhe vetëm edhe sërbi Kroatësis fletë kroatishtë dhe nuk e kanë problem. E sërbë në Kosovë nuk e din gjuhën Shqipë, ata duhet me punu, duhet me qarkullu, duhet marë Mitrovicë, Kënej, duhet me shku në Prishtinë, Prizren, Pejë, Gjakovë, ata nëse duhet me jetu në Kosovë, duhet të mësojnë gjuhën Shqipë, po nuk deshten me jetu në Kosovë, ata ljargojnë, kjo sasoj për qëfar arsye, po vrapojnë me marë dokumenta të Republikës Kosovës për ndërprejë, une po e di për në Prishtinë, për komunë Prishtinës e di 100%, saksisht që pandër prej është radha të i marë dokumentat Republikës Kosovës, kishin fillu edhe në veri të Mitrovicës me marë dokumentat, tregoj kjo në kryetari ati qëta. Pra ndaj, nëse na ju jopim hapsirë dhe i përgdhelim panol, si kur atër nëse ju kujtuat luar si e ka posë e më nëjkuel, kushtet para statusit, duhet një oplëcu kushtet sërbe, për na nuk mu i më dhe mi përgdhejë si pluma, mi mojt në shpije, mu më kujtuet, mi afrua, mi përgdhejë, mi thonë hajtë e rini këtu, e një qete, e një rahate, pi u bojmë zë shpije në shpiton, jo, me që të kushtet që jetojmë na shqiptarët e Kosovës, nëse duhet me jetu mirë, nëse duhet të të largohen. Qa është kjo punë? Ata thonë nuk jem kushte. Si ka mundësi, sërbë të nuk kemë kushte, jo s'ko ekonomi, s'ko këto, s'kemi rruga, s'ko këto. Ata i kanë posë Miloševićin, i kanë posë i lypshin arme Miloševićit me nga prej neve. Me nga vra lypshin arme. Nuk lypshin kushtet ekonomike me i regullu, me i stabilizu, me i ndrejsh rrugë, po statë shkollat, po lypshin arme.
për me navronive. Qëta jënë, njëtët. E këta cëmutni kutrës në për media, këtu që kokorizin sot në prishi, Albini me Amerike në nëve kështu ashtu e, u mënun gjdo pikpomje me rëzu qeverin, po ka forcohet se këta logarit e Kurdelisa Mustafa sot, me të full, për asociacionin, i e pojena pandalshëm, pambarimisht pandalshëm i e pojena Albin Kurti, sepse o ka flet një njeri që absolutisht është negativ, që nuk e donë as toka e Kosovë, që as vorri man as ko me mojtë në Kosovë atë njeri. Pra ndaj, a i duhet me heshtë, ose Lutfi Aziri me dole dhe me të full për asociacion që del pa nolë dhe thëtë duhet me dhonë të shka sërbis. Ose kjo gonja që thëtë mos jep një pare për ushtri. Ose Abelard Tahiri që ka qenë shefi ashtë grupit parlamentar që zdi as me shkru, as me ledzu, as me full. Ose jenë njeran nore këta, këta e njerës Beogradi. I kikto e Sputniku nërës në për media, për gjithna të bo. Të bo luft të i dolë në krav vëqicit, kjo poshtërsi që të ka se banë. Po këta duhet mu dënu shumë rëndre. Kur të dënujmë, Isa Mustafën mirë, për tratin kontore që e ka bo, e kur t'i thëmë hagës amën, na i dhe në... Kërë këni fjallin kujtim, sepse unë nuk jom të ditë që farë tratin e këmë dojë e ka bo Isa Mustafën. Aso që e inderum lë arblemeta një listë që njëre këmë thonë, edhe apet për më duhet me thonë, e për mje këtë që... Kujtim të asociacionit, e kemi... Po e ka në... O zëtni inderum, pikërish që kërë në nëshkrimi 2013 nga Hashim Thoqi dhe parafimin 2015 nga Isa Mustafa e ka sjellë qeverinë e Kosovë që po i rrinë mi krye krejt perendimi, krejt bota, edhe po i thonë zbatuhe që edhe Serbia po i thonë Vučići zbatuhe pikërish që tomë që ma ka nëshkru Isa dhe Hashimi. Qka ko tjetër ma zi pa filma, duhet me ngjyra pa ngjyra filmin me i tregu qytetarë. Ata e ka shkon Albin Kurti, Vjosa Osmoni, Donika Gërvolla, e Glau Konjusa në përbut, kur diskutuar diçka për ndë një regullim, i del për para në nëshkrimi i këtyne dyve, i këtyne dyve homëshorve, që ka në nëshkru shbonin e shtetit. A o të rati kjo? Njëse keni ditë që Albin Kurti e ka ditë me shka do të përbarët në qërisin e ti? Normal që e ka ditë, është i ndershëm, është erudit, është i pathyshëm, komtaresht, edhe pse si në partit tia s'ko me një kur, edhe 100 vjetë me posymer, me posjet, e ka ditë dhe i arriti qëllimit mbi 60-70% të amortizojt të kthej nga zeroja, ku kemi tri siguresa. E para ka qenë në gjukatës kushtetuse, të i protestu popullin kom, të kundështu, të tëna të i bom, dhe ati feta jahjoga e qënë gjukot kushtetuse, në ndy është e bashkimit evropian e kontinentit komplet politike juridik dhe treta është e departamentit amerikan edhe e shtetit amerikan dhe ju thash djemë duket apo partje nuk e di që shtëpia e Bartash ka nominue apo ka emërue edhe Jim O'Brien një njës i jarëzakonqëm, i shkëllqyëshëm, i kyqën që kohë të gjatë në Balkan dhe veçmas në qështjet Kosovës. Pra ndaj, jemi në binorët sigurët, në rrugët sigurët, me udheqës të sigurët që nuk shiten, as nuk blenë, nuk shantazhohen, as nuk cenohen. Dhe rruga jo në shumë e sigurët, nuk ka mundësi me shantazhua Albin Kurtin, a i një të qartë. Unë për thëmë, nuk e njojnë njerëzit, sinqerisht me e thëmë që në përgjësi njerëzit nuk e njojnë. Ashtë makinë, robot që nuk shantazhuhet. Në një, Vjosa Osmoni është e jashtë zakonshme në sferën e drejtësisë. Po Donika Gërvolla është e shkëllqyshme advetore dhe është e kuilibru se a tha ambasadori Gjermon, tha shumë, tha duhet me mendu, tha dhe nuk gjej një shtetë që kemi ma mikë edhe ma bashkëpunim të ngusht se me Kosovën, e tha rode, para një jove, e potë në televizion, e tha në gjitha, pse jenë raportet e mira me Gjermanin, pse janë, sepse është populli pro përëndimorë, pro-evropian, pro-amerikan, e kemë Donikën në Gërvollën aty një zojtë jarëzakonshme, shkëllqyshme që përbe zotit për pak kom Kosovë respekt ma shumë se për atë njëri. Kemi Glaukën njëri familjar me tabanat dhe tari, shkëllqyshme i ditën, dhe këta nuk shkojnë mushit, ollose, nuk kanë nevojnë mushit. Ta e një idealist, nuk shitet idealisti. Shitet njëri ju pa karakter, pa dignitet. Shitet e vej pa dishmi për budalaki, për budal, shitet.
Ta nuk shitet. Këta e kthyn situatën, Luart Mehmetaj, këta e kanë kthyn situatën fix, e kanë kthyn nga këndi i mojt, në këndi mediat, rrugës në binarë që ndosh, për me funksionu si çdohet Republika e Kosovës. Do të ashini që valoj dokumentin ndërkombëtar do të ketë. Për be zotit, kur të nënshkrua taj dokument, na me fusit më lak e me nënshkrua. Serbia s'ka më në zgërgjitemi heçna, a e nënshkrua na se nënshkrua. Pola jonë dhe pola ndërkombëtare, ndërmjetësus, garantus, Amerika, NATO-ja, Evropa, kur të me nëshkrujmë në dokument për bezotit, nuk o me shkue, nuk shkon 5 vjetë, se 5 vjetë një histori, se në kur që o një frimarje, quhet një histori, nuk o me pas sërmë Kosovë, sa që kom i morë molli, që ta që po lehin në Shqip në për televizion, në Sputniku të rusë, kom me i morë molli me pona i sërmë, e shkuj në e bijen, se s'mujnë me najtë pa të ta. E për shta për thëmë Albinit bravo i qoftë, i dëshyrujmë shëndet, suksese, punë të mbarë, të shëndrojë kështu stoikisht, une personalisht këmë thonë, vetëm një milimeter me lviz nga qëndrime të atë dëtare, shqiptare, në brojtë të qëndetit Kosovës, përbe se sulmoj ma shumë se sot që më ka sulmoj Isa Mustafën. Ato e ki shumë sigur që absolutisht lidhen për emna të veçantë. Ky aj, emër, bi emër, për emër, bashkit së më interesuj. Mu më interesën konkretisht shtylla qendrore boshti kurizuri shqiptaris më interesën që është e kusim. Pse bëri koalicion me profen Albin Kurti ku e ka ditë sa i dëmshëm ka qenë në shkrimi marveshës që ka boj sa Mustafa dhe nëse mund të quajmë si që ju përqunit trauti. Pse bani marveshës e bani partner koalicioni profen Albin Kurti në qeverinë të kini? E boni partner koalicioni i LDK në atë vakë, sepse ishte nomenklature tilë, ku ata e përzun vjo se në ngrehen zhagë, duaj mu bo me dishkon për me përnzon listën sërbska mës me prit ka 6 sahatë. Listën sërbska aty, për mës me najtë me listën sërbska që veri me vendosë, se ka njërës mirë edhe në tashtu quajturën LDK. Së në lëtë këse që i këto, ka njërës të mirë, individ të mirë, ka dhe tarë, ka njërës të shkollumë, ka dhe në PDK, kurse mëjë, unë Arsim Bajramit, konkretisht profesorit Arsim Bajramit, si e që i Arsim Bajramit, njëri ju normalit që unë jeli të ditun, që denë, që është i penës, është i dijes, është i drejtsis, ka njërës të mirë. Albin Kurti ka qenë imperativ, kur themi imperativ e do mos doshme, që të bëhet me një parti shqiptare, me kënë ka posë mu bo, për me posë koalicion të qëndrushëm, me numra, me ecë, me qeverisë, ishte ku pandemije o burë, ishte ku pandemije, po këta të shitun disa omana, do legena, do fshisat qenefeve që i thumë na, me grenelin, tako me grenelin, me rëzu qeverin, e rëzu në pandemi, dhe e po cidullë, që ta brejën që e kanë nga i zhak dënikën për burat, kujtuhet, a i ke po të e qitë zhak të e qitë. Që ta jënë që delë për gjithë ditë nga ka vro shiku, nga ka vro shiku, nga ka bo këtu e zbojmë koalicion, e zbojmë, mas bromi me ta në të ditë. Edhe u falje nërbeti, u përqafu në bojmë koalicion e najten e, i në nënshkru në të nadzezat për Kosovë, që është tu, për nuk ecë, së është këndel, o këndel, Shqiptaria im ka plasë për në Kosovë, o këndel. Po shtërë e pytja nëse këta i nënshkruan të gjithat e zezat për Kosovën, qka kërkon është ka lyp Albin Kurti në qeverisje? Albin Kurti lyp në qeverisje që të korrigjoj sa të mundet, mundësisht, qka ka mundësi, ti korrigjoj si hartimet, atë kujtuat në shkollë, kër i bëjshim hartimet, i marke mësusi, i kontrolojke, e në kthejke me të kuqe, me lopsat kuqe, zviz, ke gabu këtu, në korrigjojke, Albin Kurti, sa të mundet me i korrigju, me i rektifiku mirë, me i regullu si gjduhet, edhe me qitë shtetin e Kosovës në binarë që ndosh ku jetojnë njerëzit e ku jetojnë me hajni, me vjedhje, me korupcion, me kontrabandizëm, edhe me jalani e kumari me Serbinë. Pik, që kjo është e të mërshme, mas keq ka ka ndohet mas 150 vjetët që ne ka ndohet se në logaritim veç 1998-99, jo, kjo është më e pokta që në kanë gjonive 98-99, që në ka bo Serbia që 150 vjetë, këta kumarine kanë aty, e kanë vlasdime ta. Jo, kjo du të këputet njëre për gjithmonë. Nuk ka kompromis me njerës shqitun, me shpirt shqitun, me traktor, me njerës që e kanë jalanin edhe Serbinë shpirt. Ska kompromis.
O burg ta ka një tish, këmë thonë 100 herë, tish një pik e rendi, një pik, një nën, një diçka tish e diskutush me thët njeri, po krejt më re burg, për 28 pika i ka posa, 29 s'ka posë ma shumë ajo marveshje, 23 ka dolë kundër Kosovës. Albin Kurti ka thonë s'ka asociacion, s'ka za e ditë. S'ka, Albin Kurti ka thonë s'ka asociacion, e rumullak, qysh ka bo i pavdekshmi Ibrahim Lugova, kur i ka qitë dokument Femija Goni, që e ka poset, i Femija Goni që e ka poset lopsin, mendjen, trunin, qka ka bo Femija Goni, Ibrahim Rukuve ka nënshkru, qka nënshkruin Albin Kurti, qoras, mesym, shel, kom besimin, se 99.99% e konë favor të shtetit Kosovës, se e di dhe kur them e di e një, qëndrimin e ti ardhëtor, komtor, të pathyshëm, intelektual, erudit e një edhe pse s'jam parti ti o burë. Edhe me më thonë, hajde hynë parti ti me dikun që veri nuk hynë. I kam qëndrimin e të mija të pathyme, unë e zbaj kompromis me parimit mijat me Korkonis, bash me Korkon. Edhe për këtë arsye për thëmë, i kosë qëndrimit e shëndosha. Ku janë ata ushtrimit ushtaroka? Po bojnë me Amerikanë. Ambasadori Gjerman, ambasadori Britanik, erdhën senator të dy krave. Sot kushta do të vizitë ministri i ushtrisë, më duke të Britanisë, presidentin edhe kryeministrin. Po vinë dronat, lidhjet në të naontë, ajo, atë shmenë e popullë, ajo në shmenë, ata nuk kanë mos ka me thonë, ata merën me falë në shprejë, kërkoj falje motrave tona. Ja, ja, t'jemi t'kujdeshëm gjuën, kujdim, t'jemi t'kujdeshëm gjuën. Oshte tërshme për me do një deputete me thonë Albin ku e ki gruën, ku e ki gruën Albin, ku e ki gruën Albin. Ishte Mustafa në prononcimin e ti ka potencu se kritikat se asociacioni është prëllimi ti dhe ishë presidentit tha që janë të pavërteta. Jo mëre, e këto filmimet me kamere, me nënshkrime, me daqice, me vucice, me ashima, me isa, me këtë mësitin aty për rejthit mëshep, me batën, stanishishim. E shpjegon të pjesë kujtim duke thënë se për arsye, se as thashi, as isa Mustafa nuk e kemi dialoguar qështin asociacionit, por një që të tërë ka obliguar rezoluta në omëll të bashkuar pas opinionit kështin lënës të gjykatë të dërgumëtare të drejtsis. Ja, edhe unë e kam kuptu këto se në një farënyre nuk është dialogu asociacioni, farës është dialogu, por kur ka thonë në Serbia që unë e që po i heki urat rojat e ure, se okon Ivanovici atëhere kështu e po e qecojmë situatën, këta ja kanë dhonë dhurat asociacionin. Kështu po shkruhet, po flitet edhe nga e shtonim duke ta mogërimi, nga njona po, këta dhurat ja kanë dhonë. Dhe nuk kanë posë qka të negocion, qka me dhe me thonë, këta dhe s'pas kanë shku, i kanë rosë durët në zepa aty, edhe qka ka thonë Vucici këta kanë bo. Pa i Vucici o ka thotë sot, nuk o ka rajnë o burë, a i nuk o nevoj me rajtë. O presidentin i shtetit... A i të këmi posë të thuaj se të imponuar nga rezolutë a kongru të bashkua pas o përdo të shqipërënës të gjukatës dhe rëndonë rëndonë. Jo tjetër është kjo, rezoluta e kombeve të bashkuara, atëher e ka kalu qështjen e trajtimit si qujtë Kosovës nga OKB-ja, e ka kalu në Evropë, të bashkimi evropian. Kjo ka qenë struktura, thelbi, esenca, nga OKB-ja të kaluet në Evropë qështja, dhe ka kalu edhe ja kemi mësyna me lutën, me botë decentralizimin, me sakatu Kosovë, me kasapue, me decentralizu ku jenë 5 shpi shkije me boni shtetë sërbë atyre, ajta i tajtë kada ka dalë, deri sa në erdhë asociacionin një adham dhurat, jo, si adham na, se si a këshim dhonë kur publik Kosovës, për jadha isa me ashimin, për qëfar arsye, luat për qëfar arsye e dina ta, këto duhet me sëru gjykota e Kosovës, njerëzit e komisioni parlamentar për qëfar e arsye këta nënshkruun traftit lartë komtare e shkatruun e prun shtetin e Kosovës në dy gjujt kur delë sot Vucici thët që ato që ma ka nënshkru isa ashimi e du pikë që toka e thët a mund të bje në shkrim a mund të bje në shkrimi i asociacionit për cilin po flasim të
cilin e kanë nënshkrua Isa Mustafa Hashim Thashi? Pa e ka rëzu Albini. De fakt Albini e vjosa Donika me fuqit e mëdha me Evropën e Amerikën e kanë rëzu këtë asociacion. Kjo e ngurë dhërë. Në ngushllime aty në lehaqenve Serbisë për këtë loj asociacioni, kanë ngurë asë dokument ndërkomtar për minoritetin sërbë dhe tjerë, se jove që do të ketë në dokument ndërkomtar detyrimisht do të ketë, por këtë dokument do të nënshkruhet mes fuqive të mëdhatë kohës garantuesve të shtetit tonë që na kanë kriju dhe qeverisë e Republikës Kosovës, institucioneve tona, Daçiçi e Vuçiçi shpejt në hokë kanë me piqa i rusi. Shpejt ki me i po, Daçiçi, si do mos kitë Vuçiçin, shpejt ki me po në hokë të i piqa i rusi atje. Po, të shukë të vetë, të argatë të vetë. Nuk se edhe, luar, betëm edhe këto të ashtoj, jo pse jemi na një faktori jashtë zakonshëm me të forte, me ekonomie, me industrie, me zhvillim, me teknologjie, me tona me ushtri, por situata është e tillë që nuk don Amerika, Evropa, NATO-ja me leju turit ruse në Balkan, për mes Serbisë. E këtu Serbia fatkeqësisht e ko isë e mëna në Kosovë. E i ko këta klysht, diso klysht. Po, bëna i ta klysht, kujtim bre, bëna e përmendë njerë. Ne e përmendë njerë. E për të ashtit, e qka me i thonë në burë ati njerë, mo? Qka me i thonë ati njerë? Flasë për hopat e pozitivitetit, hopat e suksesit. Hopat janë këta, luar dhe metaj. Ato gjore adomshme që ju kam bo, ne nuk mund të dalim për asaj vorë, për dhe do të mbesim aty gjithmonë, dhe gjdo erë për të... Hopat, luar dhe metaj, hopat janë këta. Kosova dhe tjetë në këta kufi njerë që është e integru me në bashkimin evropian në rjetë drejtë për drejtë me NATO-n, funksionalit dhe të funksionen në gjdo cept Republikës Kosovës, e integriteti, sovranitetit dhe të shtrihet edhe pik e mbarimit, do të ecet nuk ka kush e këthen Kosovën në mo edhe ndërgjecu populli Kosovës, i shola bo në zhjedhet edhe një tre mujtët. E i qesim prej parlamentit, ju përshëndes, ju përshëndes, miru pofsh. Ishi me kujtim Ljusha i për dhe galuar tutje edhe të ndonje linje telefonike, ku ora shënon 12:27 minuta, ka filluar me zdita e datës 23 maj 2023, ko e vrant me intervale djelore, po mos harroni qadren me veti pas ditës e mund të kemi rebeshët e shqiut. Ose ambrelën në gjuhën e letrarve. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë se erë, dhe kur është paraqitet? Paraqitet Zulfin Muri nga Bresalci, komuna Gjilan. Po, alo, Zulfin, po si e, si është Bresalci sot? Po, mirë, mirë është, po. Në la zonin televizorit, sepse... A nuk e dim se si bota një situata komunikimit për të komunikuar në t'i lëshëm dhe pa na pengun dhe një zot tjetër? Qështë e dishka më mirë dhe në konë, sigurisht. Ha, dhe qka do më na folë ti për temen dhe cili është mendimi i Lutfiut nga Bresalci i Gjilanit? Unë jam i mendimi që të jo si televizion. Po? Duhet me qirë një farë konkursi politikonë dhe tonë me qirë në një belu. Ku mi qirë? E me morë djeni pak. E jo qështu, që t'jani që tash me këtë problemin tëmë që ka një debat që e më të pasirë të jo. Unë jam një halëgji nga komuna Gjilanit. Jam një previzumë. Edhe kom kancerin mëlqi. Ajde, ishalla zotit të ndimën o mjekësia të ndimën, agjin dojnën? Ishalla. Komuna, asë qeveria, asë kërë sa kam ndimën, në operacion sa kom pasë mjetët, mjetët kom shqitë në Shqipënia, kom bënë një në krye, që asë e kancerin e kam mëlqi, Më mëndmenja që si pik e barë, jetër sen me veç televizion e ju ka mundësi një dalë. Më më zhjot jetën pak.
se jeni televizion për lakmine, e që ta thash, kjo pës, që ka mundësi, që ka më ndimu mirë. Qka kërkan për më ndimu nas të televizion dy? Po, po një kulitë e kësi invalidore, po? Edhe njët e dishka, shka të kënë mundësi se në të imdjerë, du me shku në Turqia, petë mu operu, e të një shka thonë zërëtë nuk e di. E në cilën vanjen i ju në Gjilan? Në Bresalc? Në Bresalc, në Bresalc. Në Bresalc, si po të amrin kë? Lutfi Muj. Po. Po. Është autostrada dhe e ku ka përfundru për momentin kontrata që ka dalë, të punu aty jëmë, që aty më gjoni një 500 metra për autostradës. Lutfi, unë e di që ato kulicat e kohës moderne, që ju e kërkoni e ka një kosto kogja të madhe të parave, 5-6.000 dhe në 10.000 euro kushtën e ja. Jo. Qfar ju? Jo, është jo. Dishka ma si në veç më shërbyrë që më sjesë barë e fmive të shurë që se se me veç i tjetë janë tërë jëmë me një qirera jetojmë tjetë anë tërë. A ti një kulitës tjetër ti që muna me pane e ma thjeshtë që kushton dej ma lirë pak jash pak po shumë ma lirë. Po, ma ka dhonë shpitali një në përdrejmë të i të bëjqarën, shka e shtynë kështu vetë me mojë dhe të shindin. Që shtynë vetë? A mund është me dërgu që ato në fotot e Vajberit në televizion me pana? Si është puna? Nuk po të premtoj, sepse premtimi është bërshë. Ta mund? Por, do të shikoj mundësin se si mund të jetë në të ardhën. Sepse unë e di që shumë kërkesa jënë. Për shembull, i kam 4 kërkesa për kolicë, sepse e kam pas edhe një temë ma herët në raport me një karosë të cilën keme dhuru diku në Kosovë, dhe kanë ardhur 3 vetë për me kërku një diçka të tillë. Po ne nuk kemi mundësi, por as nuk kemi dëshirë me i obligu shumë njerëzit. Por gjithësësi do të shojë mundësin nëse ka ndë një qmim më të njërë, do të bëjmë të pamundurën që bile që ato të asigurojmë. Falenderoj shumë për telefonatën dhe për besimin. Jo, për gjithë dhe ju e për programin, e këto të qëjë të ashtë një mas një mërët 15 minuta, jo qëjë në Bitberg këto. Okej, dhe në Bitberg nuk po të përëmtoj të shojmë se si do tjetë situata në vazhdim. Falenderoj shumë që na besoni, dhe kjo është shumë e rëndësishme, miqtë e dashur, që e falenderojmë edhe shikusin, sepse kemi edhe shikus të cilët nuk janë mirë me shëndet, por të shojmë se si do tjetë situata. S'po përmtojmë, por do të veprojmë mundësi që kemi. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. O, përshëndetje, i nderuar dhe i respektuar Luard Mehmetaj, Ardita Dresha e Mehmetaj, ju respektuaj dhe të kom djerin ka ju, a i një mirë sot. Mirë, Ali Gashi, si jeti? Mirë i nderuar, besoj ashtu si jo mirë të jeni edhe ju mirë. Po, da jemi shumë bukur me ju, vëzdar jemi mirë. Po, zemërt kemi ty e bre, ej, po, mediumi Istogu Shanel është një medium kombetar i vetmin Kosovë dhe gjithë shqiptarin e botës njëzore. Kom respektin dhe jeni të ndëruar të respektuar respekt për juve zoti i madhëruar, ju dhafë shëndet dhe mirësi familjare. Respekt për juve lartë, bosje, respekt për ty, ha? Si gjoshka po të zemra po të respekt. Me kohën bos, ma në rrishë e ishim punë, po jëmë nina, si më thonë jë bos, po super bos, sepse jëmë shumë i mirë. Edhe më nona... Ti jëmë bi bosat, jo bos, po bi bosat. Gosha po thotë Ali Gashi, ti jëmë bi bosat, respekt për ty, ha? Fandeshëm, Ali Gashi, a dalim të pytja. Okej. Cili është mendimi juaj për... Pytjen që kemi vendosur sot në diskutim.
A i besoni qeverisë e Kosovës që ka aftësin të propozoj modelin më të mirë të asociacionit për Kosovën ashtu si që ka kërkuar Nikola Sabot, që është ambasador i mbretërisë së bashkuar në Kosovë. I nderuar Luard dhe i respektuar mjashtu, thom edhe jom i bindur 100% edhe nuk dalon absolut nga zemra ime shka po thom, për atë shka ka thonë në ambasadori i Britanisë së Madhe, jom plotësisht i pajtum, mirë po zotri kryeministër Albin Kurti, unë jom rrugëvist, rrugëvist me zemër e me shpyrë, që nga vitet e 90-ta deri në fund kur Zoja Osmani u largua nga LDK-ja dhe Donika Kërvala u pa për flukë dhe u largua nga aty, edhe unë e jom më të vërtet me këtë qeverin edhe me ideologjin e zotëri Albin Kurtit edhe Vjosa Osmanit edhe Donika Kërvala. Unë e thomë të sincerisht. Beso, zoti Albin Kurti për këtë që po tenton të aboj, këj vëtëm është për të larguar atë asociacionin e që e ka nëshku UDB-ja Isa Mustafa Ashim Faqi, këj është vëtëm për një korrigjim për të larguar ato, mirë po këto jonë trika edhe këto jonë metodat e ndryshme, që vëtëm Albin Kurti është parashikus në basë murit, mas murit që shetë. E kjo është e vërteta që ku du më të thëmë, e menaxhimi i komunave me shumicë serbe, që thotë vetë menaxhim, kjo thotë vetë menaxhim është komunat e gjithë Republikës Kosovës. Pa marë parasysh cilat komuna. Ky të nëton në atë në dyren e tina zotit Kurtit që ta largoj asociacionin. Edhe zoti e Skubar e Pyla i Qaki, unë për të garantoj që nuk e kanë gjatë jetën e kyre në politikë gjellohetë. Unë e jom i bindur 100% që zoti Kurti më të vërtet vëtëm për të tonë i korrigjon gabimet e qeverive të kaluara, sepse zoti Kurti nuk gënë ka interesi personal, për gënë vëtëm ka interesi kombëtar. Zoti Kurti, Vjosa Osmani, Donika Gërvala edhe Lauku, këta jo njës patriot edhe jo njës të kombit qiptar. Edhe këta nuk i interesojnë parat, milionat, miliardat, për në interesojnë vetëm qështja kumtare. I dërruar dhe i sëmërtuar e luar të me metaj. Falendej shumë Ali Gashi për telefonatën dhe për kohën që ndave që t'jesh me një përgjigje, një pyetje. Falendej shumë. Kjo ishte një përgjigje e shkurt, i nderuar dhe e shpërtuar Duart Ardita Mehmetaj, ju përgëzoj për emisionin e ju kombëtar, që më të vërtet jeni nishi i kombit ton dhe i liris dhe i fjalis të lirë i Stoku Shanel, ju përgëzoj dhe ju falenderoj për të gjithat e mirat, ju jeni nishi më të vërtet, edhe une jom përpras i plot fuqishum i juve, gjithmonë do të jem me juve, ju respektoj, ju dëshiroj shëndet dhe mirë kuptim, ju adhuroj të mirat shëndetësore dhe familjare. Respekt, kaloni bukur. Falendeshëm, Ali Gashi, falendeshëm për mbështetjen, për përkrahen. Ender kash në këto momente, lajmi fundit është që gjendet i pajet fëmiu 4 vjeçar i cili ishte raportuar si i zhdukur pas ditën e të hënës nga fshati Akrashtic i Vushtris. Pra gjendë trupi i pajet, një rast i rënd, i fëmijës 4 vjeçar, i cili i ra në Iber Lepens, në kanalin, aty ku edhe ishte fatale aja rënje e ti. Ndjes pasht, kujdes miqtë e dashtën me fëmi, kujdes se cili prind për fëmijët. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se e dhe kush parashitet? Ardianin nga Franca. Ardian, si e, mirë se e dhe, si e? Mirë jemi, falëndet. Ju, a jeni mirë, si përkallëni? Ne jemi shumë bukur, Ardian. Mirë jemi, mirë përkallojmë.
Për herë parë po flasim Ardianin ty? Po, për herë parë po flasim, jemi mundu shumë herë për me kontaktu, për me ju kontaktu, pasi që jemi dhe në gjusë i regull të televizionit të Istogu Channel, edhe ma në fond arrita me ju kontaktu, me ju morë lidhë. Mirë ja ki bo, falendej shumë që ki qëtë konë, falendej shumë që edhe je shikusi joni, po cili është mendimi ju e rrëth pytjes që kemi vendosur ta diskutojmë me zveti? Rrëth pytjes asociacionit të komunave me shumë i serbe. Po, është një reagim i Nikola Sabot që është ambasador i mbretërisë së bashkuar në Kosovë, i cili ka kërkuar nga qeveria që tani dhe ta sjell modelin e draft statutit për asociacionin, se cili do të jetë besimi ynë tek qeveria që do ta sjell një model asociacioni i cili do të jetë i pranueshëm për shtetin tonë dhe mos ngatërrues për kushtetutën e Republikës së Kosovës, tani më kjo mbetet edhe në kërkimin e përgjigjeve të juaja. Po, dëgjoj, kjo asociacioni në fakt nuk është i mirë absolutisht hiç. Po, që s'është i mirë, jem të ditë të ndërë burë, po që është gjysh me zilë problemin. Po, në qatë moment që formuat, qëfa da loj asociacioni me kompetenca jo ekzekutive, që ishë po flitet me vetë qeverisje, me vetë që shpejtojnë me vetë menagjim. Po vetë menagjim. Kjo si, po, gjdo loj si asociacion që s'firë, vetë menagjim, ose kështë, këta kanë jënë të dohë, dhe më thonë, nuk përdojnë me hupë kohëta me vetë menagjime, me kompetenca ajo ekzekutive serbë, nuk e dojnë thonë. Këta përdojnë direkt, dhe më me kalu në Republikë Serbë me bunë. Nuk është qështë qështë atyne me vetë menagjim, të vetë menagjim ashtu e kanë, sepse kryetari i komune, dhe më thonë që zhjilët aty, a i kome pas vetë menagjimin, ashtu kështu. Por problemi është që këty në përjuvin me bon Republikë Serbe direkteve mu lidhë me Serbije dhe që të është qëllimi finali këtyre. Do më thonë që Kosova duhet absolutisht me thonë asë një loj asociacioni sepse Serbet i kanë të gjitha drejtat tani mo. Edhe ajo që ka është me ma shumë që do t'i pengoj vetëm Kosovës, nuk do të ketë diçka që ata më të bëjnë diçka me asociacion të komune dhe me kompetenca ekzekutive, sepse ata qëllimin e kanë që ta kenë Republikë komplet serbe në veti. Edhe, ashtu kështu Serbia është në Kosovë, edhe ata dojnë me nëgjit atë pjesë me bo Serbi. Kështu që nëse këta, nëse Kosova e arrin me eliminu komplet asociacionin, mësë më morë farë me këtë tim, që mi bo kërkes, ambasadorit britanez, Gabriel Escoborit, Lajqokut, Borelit, Tokeq, ka e në dëmonë të angazhun në këtë qashtje që me largu komplet asociacionin, sepse Kosova nuk është të ujau që kanos asë një rëzik për servet në Kosovë. Me gjithata, këta kanë shumë drejta, këta kanë drejt pasaport, këta kanë drejt letërnjës tim, këta kanë drejt me registru kjerën, me bo sigurim, këta kanë drejt sigurim shëndetësor, mi pas këta mundësit. Kështu që shqiptarët nënën tjetër në luginën e Preshevës, atyre po ju fshihen adresët, po ju suprimohen nga ona, si do mësë në qeverin e Vučićit, i cili vazhdimisht po i mundohet mi fshin, mi suprimu adresat e shqiptare në Ligin Preshevës, Medvegjë, Bojanovës e gjitha ato tre vane. Kështo që duhet me bashkunu sa ma shumë me Borelin, Lajqokin e Escobarin, si dumas emisor Amerikan Escobar, Gabriel Escobar mundet me bërë diska që me e ka te kalu komplet asociacionin edhe mos me full farë për këta. Se për shtetet e bashkuarët Amerikës, asociacioni komunëve serbe nuk qënë pesh, kur gjo.
ata e din shumë mirë, do më thonë që pas edhe e ndëgjova kur ishte duke dhënë raport Gabriel Escobar para një senatori aty si Aruma Henin, ai kishte një shqetësim se kjo asociacioni po me sjell vetëm probleme. Se dia po ndëgju. Jo, po dëgjohën bolla. Falendej shumë për telefonat në Ardian një ditë të marë për ty atje në Francë. Undum. Faleminderit edhe juve, e çdo të mira, e ju uroj suksesën të ardhmen, por i përshëndes gjithë dëgjusit e Istogu Channel, për gjithë shqiptarët këtë dëjan, që ne duhet me gjithë një zgjidhje që vetë populli me shprej, me qitë një referendum, me thonë, a është asociacioni i akseptushëm, ose i pranushëm për popullatën përgjithësi. Ta bëjnë një referendum, a do popullata Kosovës, kasi që është popullata ma shumit, do më shumit. Nuk më nështë me imponu, me thonë, bënë asociacionin, edhe që shtu ndryshë të zvonë. Ajo është, do më onë, një shkelje, po përdojnë me imponu asociacionin, i cili vetë serbët nuk din, nuk kanë me ditë, kanë me pasë probleme, në këmë dëgjua dhe nga... Do më onë, kanë dëgjua në disa analistë që Vekta nuk kanë me di që ka kanë me bunë me të asociacion, a vëtën. Fandeje shumë, një ditë e marë, të ndumë, se janë njësë e jepë e fillimit, bëtëso e këtu jemi edhe në fundin e programit me telefonata. Ne do të shkojmë me njerë me spotet publicitare, kuftojmë edhe njerë të gjitha kompanitë serioze që veprojnë e tregun kosovarë, po dhe kosovarët të shqiptarët që veprojnë e tregun ndërkombëtar të bashkohen rrëth platformës e marketingut më të mirë në televizionin më të mirë. Që produktet dhe shërbimet e juja të shfaqen në çdo kohë në televizionin më të mirë, atër krijoni edhe një komunikim me stafin e marketingut të këtij televizioni për të qenë pjesë e promocioneve, proklamimeve, informacioneve rreth shërbimeve tuaja. Istogu Channel është gjithmonë në ka qytetarve, shqiptarve dhe atyre që e dojnë vendin, kombin e tyre, e dojnë Kosovën e tyre, dhe dojnë në zhvillimin e të ardhme së tyre. Do të shkojmë me njerë me kampionin e shmime u të lira në istok Nora Market, që vazhdojnë të ju surprizoj me super ofertën dhe super aksionin e radhës që aty mund t'i gjeni gjërat e cilat jenë të nevojshme për shtëpinë tonë. Nuk e filluar nga ato të produkteve ushqimore e dej të këveshmbathja. Nora Market, emri me i besueshëm për klientin në Istog, Klin dhe Vragoli. Nora Market gjindet në rrugën Bajramgashi, në kilometrin e parë në drejtimin për Vrell, aty ku e keni dhe restoranti, ku mund të drekoni, darkoni dhe mund të apini kafe në duke bashkëbiseduar njëri me tjetrin për zhvillimet dhe aktualitetet në vend. Nora Market, partner ekzekutiv i programit Mirëmëngjes nga Istogu. Do të kalojmë të Byroja Kosovare Sigurimeve, partneri tjetër ekzekutiv i programit Mirëmëngjes nga Istogu që ka një thirrje për gjithë shoferët mos dil pa polisë sigurimi sepse të gjitha përgjithësitë do t'i bardhin në xhepin tuaj nëse u ndon ndonjë aksident me dëme materiale. Merë policën e sigurimit vazhdoi të çet rrugtimin tuaj edhe nëse u ndodh diçka e keni pas Byron Kosovare të Sigurimeve. Poliklinika Family Med është emri i duhur për kurimin e shëndetit tonë. E gjeni në Klin, në rrugën Osman Krastisit e parku i qytetit, profesor doktor Gazmen Boje dhe stafi ti për cilës ju mirë presin me ultrazën me të sofistikuar që i prinë duajeni Musa Miftari, kryeno shumë shërbimet e tjera shëndetsore. Poliklinika Family Med është pjesë e shëndetit tonë dhe ju duhet alini terminin për të shkuar në vizit atje. Dhe gëllëm të Top Klin adresa për pastrimin general, të objekteve, shtepive, ndërtesave, zyrave, salave sportive dhe kudo që kërkohet intervenim për pastrim general, është Top Clean e Gjermani nga Recep Gashi prej Lutoglave. Faleminderit shumë! Ronas Beauty Laser është vendi ku mirëmban bukurim femrore dhe në këmbim të bukuris, ajo ofron shërbime estetike, grim, frizur, po ashtu ato laserike dhe rregullimi i vetullave në mënyrë profesionale, vjen nga profesionistja që për terminet e juaja vjen nga Zvistra. Atëherë vizitojeni Ronas Beauty Laser në rrugën që ju shpijet drejt gjimnazit Haxhizeka dhe keni aty përballë gjimnazit Haxhizeka.
Ronas Beauty Laser për mirëmbajtjen e bukurisë femërore gjithmonë kërkohen në shërbime. Deutsche Kaufhaus në Pej, në shtëpinë e mallër në katin e tretë, një vend që u sjell garderob cilësor nga shteti gjerman për të zbuluar duken dhe stilin tuaj të cilin edhe ja u domendja të shini veten në nivelin e duhur. Deutsche Kaufhaus vizitoje në Pej, në shtëpinë e mallër në katin e tretë. Faleminderit shumë. Është suite Langenbar në Istok përballë gjimnazit Azizeka, një vend me akomodim special, ushqime me shije dhe i rehatshëm edhe komod. Ashtu ka në pronësia fitnessin Life Fitness, një kat me lartë që mund t'i bëni ushtrimet e juaja sportive me modelin më të avancuar të teknologjisë, tek shqyrë televizorin të bëhë ushtrime. I njëjti gjindet edhe në Klin përballë komunës së Klinës. Faleminderit shumë. Deutsche Kurs është vendi dhe Akademia Gjuhës Gjermane në Prishtinë dhe Gjilanë që ka filluar me regjistrimet e reja për A1, A2, B1, B2. Trajnime intenzive për OSD dhe Bashkim Familjar dhe Institutin GT. E keni Deutsche Kurs fjalën e fundit që ja u mëson gjuhën gjermane për rrugtimin e juaj për shtetin gjerman. Faleminderit shumë. Kalojmë më te kompania Blakaj që tani me ja ka larguar telashen për klimatizim, edhe me ftohje, edhe me ngrohje. Bën edhe instalimin e ujit, pashtu edhe nxemjes qendrore, dhe tani me ka një super ofertë të mirë për ju, që vendos klimat të cilat të variojnë në bazë edhe të efikasitetit me super çmim. Është edhe montimi gratis, ka edhe garancion dhe është modeli i vitit 2023. Faleminderit shumë. Do të kalojmë edhe tek kantina Kastelauingen dhe Günzburg, rrjeti i restoranteve të gastronomëve të njohur në shtetin gjerman, Cemal Dervodeli, Bedro Dervodeli. Përshëndetje djema nga Istoku. E ndërkash për internet të shpejt për kujdeset kadrianet në Istoku, dhe platformën kablore televizive mbi 200 kanale dhe super çmim, kadrianet. Faleminderit shumë. Shitet të biznesi Ora Cafe në Istog, përball postë aty diku, që e keni të gatshëm për të punuar, sepse aty vazhdon punën Ora Cafe, por vetëm kërkohet ndrimi i pronarit. Ora Cafe, shitet biznesi në Istog i gatshëm për punë. Kemi edhe një pamje të Ora Cafe, që ka kuzhinën, ka edhe invertarin, vetëm pronari pritet të ndryshohet. Do të kalojmë edhe të një tokë që shitet në Istog të poshtëm, në kilometrin e parë në dalje të Istogut, 100 metra nga rruga kryesore, 30 arje gjysme, që tani me lajmi mirë është që mund të parcelizohet. E keni numrin e telefonit, 2 rrugë, ujë, kanalizim e gashme për ndërtim, banim e biznes. Kështu dhe këtu, mbaron këj program për sot. Faleminderit shumë për vëmendjen, për bashkëpunimin dhe çdo të mirë që ju e sjellni për televizionin Istoku Channel, duke ju kërkuar që edhe kanalin zyrtar të YouTube-s Istoku Channel ta bëni subscribe për t'i pasur video pamjet e fundit aty, pashtu edhe për ta shikuar programin e mëngjesit në kohë të ndryshme. Duke ju falenderuar për vëmendjen, bashkëpunimin dhe të gjitha gjërat që ju na i sjellni për të mirë me letra, me komunikim, me mendime, qofshin ato të ndryshme nga njëra prej tjetrës, unë ju them faleminderit, mirënjohje e vlerësim të madh për ju, në kësaj studio kemi për ju miqtë të dashur, dhe ju urojmë një ditë të mbarë e çdo gjë të bukur në jetën tuaj dhe familjen tuaj. Nga unë Duart Mehmetaj, gjithë stafi punus, themi mirë mbeshi, dhe ju mos e ndrëni kanalin, sepse këtu është vendi duhur për skeben programore që të shikoni gjëra të cilat janë të nevojshme edhe për relaksim. Mirë mbeshi.